Mirë se erdha. Eja. Përshëndetje. Eja, eja. Nuk ka asnjë problem, apo? Pra, nuk ka asgjë që të friksohesh? Jo. Jo, nuk ndodhi asgjë. Por pasi mbeta vetëm. Eja. Unë... Eja, eja. Gjandan, unë nuk kam shumë ko. Dosje duhet t'i dërgoj në shtëpi. Dosje duhet... Gjandan, mos bëj kështu. Bi, shpirt, të ka zarë gjumi, hajde qo të ka zarë gjumi. Hajde bi. Në regull, babi, të bëra darë këtu. Mirë, në regull, falem dhe shpirt, të lumë shënduart. Hajde, hajde se do të prishat gjumi. Hajde, hajde shpirt, hajde. Hajde nga dalë. Babi, si e? Bia ime bukur, qiki babit, Mirjam të shie. Mirjam, shumë më mori mali për ty. Edhe mua më mori mali për ty shpirt. Babi. Fol, bi. Unë duat të them diçka. Fol, shpirt jam. Por nuk do hidrohesh. Fol, bi, për këto do vendosëm? Unë sonë të së rishkova të Denisi. Gjithë kishtë të bërë sarma, prandaj. Pastaj, unë të lajmërova për ti nuk u përgjigje. Pastaj nuk mundesha të kthehem prej atje. Mirë, në rregull, bi, sa qëndrova atje? Shiko, unë në 10-10 minuta hyra në shtëpi. Nëse ke dëshirë mund ta pyesësh nënën. Shpirt çiki babit, besoj unë ty, të besoj. Ti asnjëherë nuk më gënjen mua. Pse ta pyes nënën? Jo, nuk jam i dhuruar shpirt. Mandej, Denis është një djalë shumë i mirë. E njoha të, edhe nënën e ti e njoha. Ti e din deri ku e ke kufirin tënd. Deri atëherë sigurisht mund të shkosh bi. Për këtë shkak nuk u hidhërova shpirt. Ah, në rregull, gëzova shumë. Unë të dua shumë, ty je shpirti im. Ti je shpirti im, e vetmja ime. Vajza më e bukur. Si është nëna? Mirë është. Ajo është në dhomën e punës. Ma jep telefonin nënën. Në rregull. Nën? Të kërkon babi. Në rregull, bi. Gjihan? Dilara si e. Mirë jam, mirë, mos u bën merak. A ndodhi diçka? Jo, asë nuk ndodhi. Deshë të pyes se a je gati për nesër. Po, nuk ka asë një problem. Mirë, në rregull, atër shihemi nesër. Në rregull, Gjihan, shihemi. Natën e mirë. Mere shpirt. Ty nuk do të them asgjë, Harun. Ti je shumë keq. Por unë nuk do të them asgjë. Mos më thuaj, baba. Mjaft më fole ti, por unë nuk mund. Nuk mund ta bind këtë. A edhe këtë nuk mund ta bindesh? Edhe po ta bind, çka do të ndodhse? Ktu është zemra, bëhet çka të thot ajo. Pasi nuk e ka fshirë zemra. Në rregull, birr, çfarë do të ndodh tani? A do ta mbyllësh këtë histori? Ti do të harrosh Dilarën apo jo? Asnjëherë. Asnjëherë, baba, asnjëherë. Nëse unë harroj Dilarën, atëherë unë nuk jam vetja. Nëse ti më pyet se ti çka ke kuptuar nga kjo dashuri, këtë e kam kuptuar unë. Unë pa Dilarën jam gjysmë, pa shpirt. Dhe i vdekur. Unë nuk dua të jetoj, baba Vele. Unë dua të plakem së bashku me Dilarën dhe familjen tanë.
Mos më shiko ashtu, do të ndodhë edhe kjo. Herët ose vona ajo do të më kuptoj mua, ajo do të më kuptoj se sa shumë e dashuroj atë. Po, do të shohësh. Sa gjë e bukur kjo? Çka, të përqafosh? Të gjitha. Të përqafosh, të dashurosh, të jesh e dashuruar, të jesh e lumtur, të ndjehesh mirë. Por më e rëndësishme të ndjehesh e sigurt. Pse ndjehem kaq e lumtur unë? Pasi ne jemi të lumtur. Haron, nëse ti nuk më dilje për balë, nuk e di se çka do të kisha bërë. Pre qastit që ti më dole për balë, gjdo që ndryshoj shumë. Tani ndjehem shumë mirë. Jam e lumtur që je në jetën time. Dilara, ne të dy nuk po përjetojmë diçka të zakont. Unë dhe ti po përjetojmë dashuri. Unë jam shumë i dashuruar. Dilara, a do të martohesh me mua? Jeldërën, jeta ime, pse u zgjove kaq herë ti? Kam shumë punë, gjëndan, duhet të shkoj. Së paku të këshim bërgati më njësë? Nuk ka nevoj, mos u mundoh, me njëherë duhet të dalë. E, së paku të këshim pirë nga një kafe bashkë? Duhet të shkoj në gjyqë më presin mua. A, në ndërko, sërish po të them ty dhe do të them gjithnja, kujdes. Nëse nuk ke nevoj, mos dil jashtë nga kjo derë. Në regull? A me dëvërtet ti më kujton ka që shumë mua? Po, po. Unë mërzitim shumë për ty. Pasi ty të ndjek një kafshë që uajtur Harun. Jeldërëm, unë si të të falimderojmë ty. Me të vërtet unë jam shumë mirë njohëse për çdo gjë që bën për mua. Në regull, duhet të shkoj, në regull? Por në mbrëmje e ja, të lutëm, kur nuk je ti unë firkohëm shumë. Në regull. Miru pafshim. Miru pafshim. Presoj që zotri Halili do të bindet me këta. Nëse jo, barova unë. Ah, Harun, ah, qëvar të lashe më hape mua. Qëvar gjendje më sole, më shkëtrove. Falënderit bie ime e bukur. Të bëftë mirë. Harbi, hallë ti diçka, do me të zhvonë për shkollë. Në rregull. Babi, unë desha të të pyes diçka ty në fakt. Fol shpirt. Unë sot së bashku me shoqet dëshirojmë të shkojmë në një kafeteri. Por nuk është një klub natë, mos u bëj merak. Tani sa u hap?
Mos u bëj me rak se nuk do të kthehemi vonë. Pra ka ora 10 ose 11 do të kthehemi unë. Sigurisht nëse më lejon ti unë do të shkoj. Do të më lejosh apo? Nuk mund të shkosh bi. Pse babi? Për shkak se nuk mund të shkosh. Unë dua kështu. Pse babi, çdo kush do të shkoj. Ti pse nuk më jep leje mua? Bija ime e bukur, ti nuk je çdo kush, ti je bija ime. Ti vendose kështu. Babi më thuaj, kur do të merr fund ky burg? Azal, ke kujdes si flet bi. Ti nuk je në burg. Ti je thonë në shtëpinë time me kushtet e mia. Pasi ti nuk je sinqert bi, po gënjen shumë, po bën shumë lojra. Kur ti nuk do veprosh kështu, kur ti do fitosh besimin tek unë, mund të shkosh kur të duash dhe ku të duash, por duke u kujdesur për veten shpirt. Por jo tani, në rregull bi? Spari ti duhet ta fitosh besimin tim, nuk duhet të gënjesh më. Hajde shko vonë. Puna e mbar. Mbaje bi, eja. Ti s'më shikon keq nga mbrapa, apo jo bi? Jo, babi, puna e mbar. Të dua shumë. Ata vendosin në dhomën tim, bi. Në rregull. Gjasu mund të shkoj çdo kund, Hazalli le të çndrojnë në shtëpi e burgosur. Sigurisht shpirt, çdo herë është kështu. Ju boft mirë. Kur duhet ta bëj valigjen gati? Ende nuk kam vendosur se çka do të vesh. Pas mëngjesit do të shoh. Si të doni. Ku po shkon nën? Në Londër bi, për punë. Çfarë punë nën? Pra nga doli kjo tani? Nuk doli kotë së koti. Ka disa muaj që ne punojmë në lidhje me këtë. Unë po shkoj në emër të shoqatës. Atje ka një shoqatë humanitare. Duhet të takohem me ata. Ndoshta ne do të bashkëpunojmë në të ardhmen. Në rregull, po a nuk ka dikush tjetër që mund të shkojë në vend teje? Çfarë problemi ka nëse shkoj birr? Una nuk mund të shkoj ku të dua? Nuk desha të them këtë, sigurisht se mund të shkosh. Ozan, kur vepron kështu më lëndon. Sa do të qëndrosh atje nën? Nuk e di bi. Ndoshta një ose dy ditë, më së shumti tre. Pasi shkon qëndro më gjatë. Do pushosh pak. Ke të drejtë. Ndoshta edhe do të qëndroj. Çka të të sjell prej atje? Çka dëshiron? Nuk e di. Nuk më kujtohet tani, por nëse më kujtohet do të lajmëroj. Në rregull. Ozan, ti çka dëshiron bir? Çka të të sjell? Si e kishte emrin ekipit që doje ti? Liverpool. A ta blejnë në formën e tyre? Në Liverpooli nuk është ekipi që duon. Nga ta di unë, kjo është ekipi i parë angles që më kujtua. Pra ndaj. Jo. Mua më bitë fakti që din edhe kaq. O nuk do asë gjena. Mjafton të në lajmërohesh. Jo, mos u bëni merak. Unë nuk ri pa ju lajmëruar juve. Sigurisht që do të lajmërohem, në rregull. Do t'ju lajmërohem pa ndal. Ju as pak mos u mërzitni. Ju bëft mirë. Tani hani ushqim. Më falë, ti ata një ke filluar me punë? Po, u bën 3 ditë. Të qoftë me fatë. Faleminderit. Si quash? Emrah. Gëzojem shumë, unë jam Hazalli. E di emrin tuaj, zonja Hazal. Emra, unë e kam një lutje drejt e ti. Ti e din se unë nuk mund të dal nga shtëpia. Valë, nëse unë kam nevoj për diçka, kam mundësi të ma sjellësh ti? Sigurisht, kur të keni nevoj për diçka, unë jam këtu. Gjithmonë do t'jem në shërbimin tuaj. Ti e shumë i ëmbël, faleminderit shumë. Nuk ka gjë. Shihemi atëherë. Shihemi. Ditën e mirë. Dimrit është mirë të hash kështu buk me halvë. Mirë më gjesi, a i vla, u zgjove ti, e? A u këthilove, a? A u zgjove, e? Ma shiko,
Ti mbrëm së bashku me zotin Gjihani, keni pire, qka ishte kjo gjë, ha? Mos vërzi e që më ndërtima, e pe në ndër zotin Gjihani ti? A, zotin Gjihani të sotin i shpiti, a me të vërtet nuk të kujtoj? Mos ke lëviz ga truri ti, unë nuk kam pun tjetër por me Gjihani, qa unë burqaj? A nuk të kujtojt me të vërtet? Moj motër, po shfret për në më njësë këshu më e ti? Zotri Gjani ti të soldi këtu, edhe në shtatë a i të shtriu. Si jo edhe një puthje më dhëroj, pa. E ata nuk e diun. Po ku e takova Gjani nuk gjithë pëjmë bashkë? Për nga ta diunë, o zotë o zotë, për besë seriosisht e kamu të betohem në zotë. Ti po tenton që të unë bësh fjallin që të mos kërkoj logari për i te, ashtu? Pra... Mua nuk do të më mashtrosh këtu, kareman. Shiko, qëfa logari e për i të zotit? Po punon, ku punon ti? Në një shantaj, në një butik luksos, punoj si modele unë. Vëllati, nëse ke dëshirë sot për pushim, e jate unë që të konsultohesh me mua për stilin e veshjes tënde. Sidomos, do t'japim këshilla që ti të bësh njëri. Përgjigj mu si njëri mua. Pse e dhe që e ti nash më katë mëre? O zot, ku do të punoj unë, a? Ku mund të punoj unë si pas teje? Po shkoj të pastroj pra? Pra i ta që tu ti nuk do shkoj të pastrosh, do të rishë në shpit kjo kujdesesh për nipin. Mundet, si ordroni. Dëgjoj më motor, do ta apsosh keq të them. Do ta apsoj keq, ë? Provo atëherë. O s'kam vlla. Unë do të fitoj 30 euro në ditë. Nëse punoj 2 ditë, unë do të fitoj 60 euro. Nëse punoj 3 ditë, 90 euro. Llogariti se sa euro bën një muaj? Në fakt ti nuk e di se sa bën 2 herë 2. Sa euro bën, ha? 60 euro, nuk e gjej 70 euro. Ha, në nuk e bëre mirë llogarin. Në muaj bëjnë 900 euro. Por këtu euro në llogarisin me çmim më të ulët. Nëse e llogarisin ai sa e ka vlerën 1200 euro, bëjnë 1200 euro. Euro. Si, 1200 euro në muaj? Ha. Ha. Nëse nuk mund të llogaritësh me kokë, llogarite me atë. Një minutë. Ti a 30 euro fiton në ditë? Mos xhelozo, puno dhe ti që të fitosh. Si ka mundësi? Atëherë ne punojmë kot. Edhe unë shkoj të pastroj atëherë. Edhe ti mua më thua më shko. Mirë, në regull, shko, në regull. Shumë para që e kanë, po kush do kujdeset për djalin? Unë e sigurova dhe Haxherin. Unë ja pasaj 6 euro, ajo vjen kujdeset për djalin këtu. Kurse ty do mbeti 24 euro në ditë. Sa? 24, pra. Si e llogaritë ti këtë? Po si e llogaritë ti këtë matematikë të vështirë, vëlla? Mjaftë, maj. Ela, listën e misafirëve që do të vinë javën e ardhshme e dua ta kam gati mbi tavolinë në mbrëmje. Në rregull, shpirt? Në rregull. Motraçita, mund dua të bisedoj diçka me ju? Mundet, zemër? Trego shpirt? Ashtu, unë pas 2 jave do të largohem nga puna. Po, pra. Më në fund, më erdi në kokë ajo që mendoja. Çfar do të bëj Gylseren? Bashortja e Gjan gyrpënarit të madhë nuk do të punoj këtu me mua. Kjo është normale, unë çka të them ty tani? Unë u mërzita shumë për mua, por për ty gëzohem shumë. Kur është dasma? Nuk kemi dasëm. Kjo nuk ka lidhje me Gjihanin. A ende jeni të i dhëruar ju, por shumë e zgjatët këtë bi? Pse kështu? Ashtu ndodhi, lere më traçidem. Në regull, por pse të largohesh nga puna atëherë? Duhet të shpërngulem nga Stambolli. Nuk kuptova. Nuk mundem tani. Unë dihem si e mbyllur, si e shtangur, nga cila anë të nisem unë po bëj gabim. Bi, unë, nëse kuptova diçka nuk e diçka të them, çfarë gabimi, çfarë izolimi? Shiko, a ke menduar mirë? Është shumë e vështirë të shpërngulesh në një qytet tjetër, nuk është e lehtë. Çfarë do të bësh atje? Çfarë do të punosh? Unë ditën atë po e mendoj këtë. Unë nga spitali do të marrë dëmë shpërblim. Do të krijoj një jetë të re. Pasi është kështu, çfarë të bëj? Por, unë jam mërzitur shumë. Unë mësova shumë me ty. Ti nuk ishe vetëm punëtorja ime, por edhe shoqja ime më e afërt. Edhe ti njësoj. E din se unë për herë të parë në jetë punoj e lumtur shumë. Gylseren, nëse ti pendohesh dhe ke dëshirë të kthehesh, dije se këtu e ke motrën tënde që dem.
Edi, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Shiko se çfarë do të them. Ti po të duash rregulloj këto këtu. Un më njëherë do të vi shpirt, hajde. Hajde bukuroshe. Si është puna? A e gjetë xhandanin? Vlla, e gjetëm si duket. Ai avokati Budallaj, Yıldırım. Gjithë kohën po vjen në të njëjtën banesë në një ndërtesë. Personi që e ndjek më tha këtë. Me të gjitha gjasat xhandani është aty. Bukur. Ku je ti? Para ndërtesës. Po pres. Hajde shihemi çataj. Harun? Urdhëro motër. Telefonin e kishe të zënë, prandaj po të lajmërojmë këtu shpirt. Mirë ja bërë. Tregon. Gjysereni largohet nga puna, Harun. Pak më parë më tregoi mua. Ashtu? Bukur. Kur është dasma? Nuk ka dasmë, Harun. Nuk e kuptoj. Motër, çka po thua ti? Kjo grua nuk martohet me xhihanin. Përbes sa që arrita ta kuptoj un, ata janë ndar. Ajo do të shpërngulet në qytet tjetër. Mos vallë, xhihani do t'i kthehet Dilaras. Nuk e di, Harun. Ai kthehet Dilaras apo çka bën, nuk e di. Por vetëm diçka di. Pas 2 javë Gjysereni do të largohet nga puna. Për këtë shkak ti bëj çka të bësh këto 2 javë. Me të vërtet, Harun, ti çka mendon në lidhje me këtë? Pse po interesohesh kaq shumë për Gjysereninin? Cili është plani yt shpirtin? Nuk e di, motor, nuk e di, por do të bëj diçka, do të gjej. Harun, bëj diçka, të lutem, nuk duaj që Gjysereni të shkoj. Shiko, të lutem, ajo më kryen shumë punë mua. Motor, për çka mërzitem unë, çka po thua ti? Çfarë po bën ti? Oh. Çfarë po ngatron? Çfarë kurthi është ky? Çka dëshiron ky njeri i quajtur Harun? Çka kërkon nga xhihani? Ju shpirt, çfarë dëshiroj? Ai nuk dëshiron asgjë. Haruni është i afërm im. Unë i tregoj atij që po largohesh ti. Unë asgjë nuk fsheh prej atij. Gjithçka i tregoj. Edhe xhihanin e njihte. Mua më tha se nuk e njeh. Ai më ka gënjur mua. Edhe ti më ke gënjur? Çka ka mes tyre, hë? Pse është kjo armiqësi? Gjysereni shpirt, çka mund të ketë mes tyre? Shiko Gjysereni, unë me të vërtetë të dua shumë ty, nuk është ashtu siç e ke kuptuar ti. Dëgjova, të thash dëgjova. Me sy të mi e pash. Çfarë gjarpri pas ke qenë ti? Unë të thash motor ti, motor, të deshta. A nuk e din? Ti si ka mundësi që të ma bësh këtë mua? Çfarë njeriu je ti? Me të vërtetë nuk është ashtu siç e ke kuptuar ti, Gjysereni. Shiko, ende po më gënjen. Ti nuk tërprosh nga mosha që ke? Ti deri në këtë mosha nuk e mësuar asgjë. Çfarë njerëzish jeni ju? Çfarë njerëz? Gjysereni. Ju çka kërkoni këtu? Hajde të gjithë në pardhoma, hajde. Gjysereni shpirt. Shiko, gabime ke kuptuar çdo gjë. Shpirt, un të dua shumë ty. Të lutem më dëgjo shpirt. Largohu tani, s'kam çfarë dëgjoj. Shpirt Gjysereni. Gjysereni shpirt, gabim ke kuptuar çdo gjë. Shëndetje. O zot, nuk mund të besoj. Çdo gjë ishte aq mirë, aq nuk mund të besoj. Ah, çfarë budallaqe kam qenë. Ah, çfarë budallaqe. Si kam mundsi? Motër, çka bërë ti? Çka bërë ti? Shpirt, nuk e di se si ndodhi, si dëgjoj ajo, edhe dera ishte e mbyllur. Motër, tia nuk mu lajmërove nga kompjuteri? Jo, kompjuteri ishte brenda, unë t'u lajmërova nga celulari ty. Motër, pse nuk kujdesesh? Uf. Harun, unë me vetë dia bëj diçka që të dëmtoj ty, shpirt? Më shkatrove, motër, çdo gjë shkatrove ti. Shkatrove. Shoku, unë disa ditë do jem jashtë shtetit.
Nëse kam ndonjë problem, mos më kushtoni të më lemroni. Sigurisht, zotri. Nëse nuk mund të më kontaktoni mua, lemroni zotri Jollërimi. Në rregull. Ha, erdhe Jollërimi. Përshëndetje, Gjian. Jollërimi, se erdhe? Mirë se djeta. Qa ndodhi? Qa rështë kjo shpërje që dishme në fityrën të ndi? Si me ndonë? Qikoj e vetën, ti po që është shurëzitëshim, Jollërim. Si duket natët të kalojmi? Nuk ka lidhje me natën. Kjo ka lidhje me dokumentet që ti sol aty. Hajde që atë për njerë. Hajali? Kjo është dëshmia që të regonë se ti tërë kohën një mërzitur kotë. Shiko se qka është djetur në gjakun i saj. Hajali ka përdor lënë narkotikë? Jo, jo. Ilaçe. Për së mundjen bipolare. Bipolare? Po. Ka qenë maniake depresive, ajo? Po. Hajali ka pasur probleme serioze psikike. Në fakt edhe ti e ke vërejtur pak. Por Hajali dhe Haruni këtë gjë e kanë fshehur prej teje. Hajali në një mënyrë të ka pasur ti si mani. Po të mos ishe ti, ajo do të kishte si mani diçka tjetër. Pra ti nuk e asnjë lidhje që Hajali nuk është gjallë më. Pa marë parasysh, Jollërim. Ajo ishte një vajzëre. Ah. Aja e humbi jetën, nëse ajo nuk më njekte mua, ndoshta tani do ishte në jetë. Ah, Gjihan, sërish mos e tërheq nga veqja këtë rast. Unë po të them se kjo nuk ka lidhje me ty. Po të mos ishe ti, diçka tjetër do të ishte shkak. Faleminderit, Jollërim. Faleminderit. Në rregull, pa marr parasysh, unë duhet të shkoj. Shihemi më vonë. Në rregull, faleminderit shumë. Nuk ka gjë. Punë të mbar. Hajde, shihemi. Gjihan? Mirësore. Kush është kjoj Harun Ergovani? Kush është kjoj? Për nga një Harunin ti. Kush është kjoj Haruni? Një shok nga fakulteti. Në të kaluarën e kështë shok. Por tani është armiku im. A i për nga smojt me mua. Qfar lidhje ka me Dilarën? A është i dashur i saj? Kjo është diçka tjetër, Gjihan. Këtë do të tregoj pastaj ti. Po ti për nga një Harunin. Gjihan, ki shumë kujdes. Të lutem të ke shumë kujdes. Pse, më thuaj. Ti kishe të drejtë. Unë nuk u desh të punoj atje pranë gjarprit të gjidem. Ti kishe të drejtë. Çfarë ndolli? Bëri diçka ty? Ai që nga fis me të. Çka? Gjithëren, çfarë po thua ti? Ai e serioze. Po. Ah, koka ime, pa mend, çdo gjë shkonte shumë mirë, unë duhet ta kuptoj këtë. Ai din se ajo qëllimisht më ka marrë në punë mua, ajo qëllimisht më ka marrë në punë. Të lutem, më tregon nga fillimi çdo gjë. Si ndolli kjo? Po të tregoj. Tani unë shkova pranë saj për të biseduar dhe bisedova. I thash se unë do të largohem nga puna, i thash se jam darë nga Gjihani. Ajo më tha në rregull, pastaj shkoj në dhomën e saj, kurse unë duhesh të punoj diçka në kompjuter. Në ekran doli diçka e kuqe që shkruan të prano. Dhe unë me gabim e shtypa atë, pastaj i pash ata të dy. Ata po bisedoni në telefon mes tyre. Ai i thoshte atij se gjithë sereni po largohet nga puna, i thoshte se është ndarë nga Gjihani. Njëriu çment, u çment, asgjë nuk arrita të kuptojë më shumë. Dilara, Dilara. A do ta merrni edhe këto? Po, po, do ta marr edhe atë. Mjafton kaq. Nuk duhet të marr më shumë tesha me vete. Dilara, të lutem më lejo të takoj ty. Unë dua të të tregoj çdo gjë ty. Unë dua ta dish se unë të dua ty më shumë se çdo gjë në jetë.
Pilcërën ti mos e shkatro vetën, të lutem. Se fundit ti mendoj se ke hyrë në një punë normale. Shiko pra, çdo gjë ka planifikuar Haruni. Ky qen ka kurthi Harunit. Ata kanë luajtur me ty. Në rregull, por kjo çfarë lidhje ka me Dilarën? Ai njeriu çmend duke thënë mos vall Dilara sërish i kthehet xhihanit. Çfarë do të thotë kjo? Sepse Dilara ishte bashkë me Harunin. O zot, me të vërtet nuk kuptoj asgjë. Ti pak më parë më the se ai është armiku ynë. Po, por Dilara nuk e dinte. Unë i tregova Dilarës, por ajo nuk më besoi mua. Mandej, kur i dëshmova çdo gjë, Dilara u shkatrua. Më beso mua, unë asnjëherë në jetë nuk e kam parë kaq keq Dilarën. Për këtë shkak ka disa ditë që vrapoj pas Dilarësun. Unë nuk mundesha ta lë vetëm në atë gjendje. E ti pse nuk më tregove më parë mua? Për hir të zotë, si ta tregoja ti Gulseren? Ata thosha se bashkëshortja ime e vjetër është bashkë me armikun tim, nuk mundesha. Edhe ashtu çdo gjë ishte shumë e ngatruar. Nëse unë sot nuk e dëgjoja këtë, ai njeri planifikonte shumë gjëra të këqija. Çka është ky? Cili është problemi i ti? Ai mund të të bënte diçka ty Gulseren. Me që ai njeri tërë jetën e tij ka kushtuar që të bëjë dëm të dashurve të mi. Si do qof, të kthehemi tek ne tani. Tani ne jemi ndarë. A nuk u ndam? Nuk takohemi më. Në rregull, pse nuk takohemi Gulseren? Pse erdhëm në këtë gjendje? Pse u shpërndam kështu? Nuk e di, u shpërndam. Gulseren, ne nuk u ndam. Ne nuk ndajemi. Unë nuk do të lë ty. Ti mendon se unë do të lë ty? Me të vërtet? Çfarë do më thonë me të vërtet? Edhe kjo pyetje që e bën ti më mërzit mua Gulseren. Si ka mundësi të bësh një pyetje të tillë? Unë asën ku e ke? Ne biseduam edhe më parë. Unë nuk mund të adaptohem në jetën tënde. Gjihan, edhe dashuria nuk mjafton për këtë, unë u friksova shumë. Gulseren, nuk ka asgjë që të friksohesh. Unë ty s'të detyroj të bësh një jetë që nuk të pëlqen ty. Por kur ti ke një problem, kur ke ndonjë dyshim, duhet të vish dhe të më pyesësh mua. Të ulemi, të zgjedhim çdo gjë. Nuk bëm kështu. Mandej unë çdo ditë që nuk të takoj ti, mërzitem shumë. Po vuaj unë. Më ndihmo alti mua, të lutem. Edhe unë po vuaj. Gulseren, ne nuk jemi ndarë. Nuk do ndajemi. Mandej ne duhet të ulim dhe të bëjmë gati përgatitjet për martesë. Unë sot do shkoj në Londër, disa ditë do jem atje. Kur të kthehem do të flasim për çdo gjë. Në rregull? Në rregull. Në rregull. Hyn. Përshëndetje zotri Halil. Zonja Xhandan, ju a vinit këtu? Përbes, më falni për kohën e fundit, isha shumë e zënë, ju lash pas dore e ti. Do ta shpaguaj shpirt. Çka do të pini? Kafe apo diçka të ftohtë? Një kafe pa sheqer do pi. Sigurisht. Bi, sili di kafe. E, zonja Xhandan, cila është arsia e vizitës tuaj? Zotri Halil, sa më kujtohet të mua, ju në altën shehir kishit një tokë dhe ju mendonit se çka mund të bëni atje, apo? Po, kam. Po shikojmë, po mendojmë, ta shohim. Përbes, nëse më pyesni, mua mos filloni asgjë më mirë. Pse? Çfarë ndodhi? Para disa ditve me një shoqe kaluam në për autostradë dhe erdhëm në Stamboll. Së bashku me të hëngrëm drek, duke biseduar me të, ajo më tha se nëse kam ndonjë tokë atje, me njerë duhet të shes. Se, çka po ndodh atje? Përbes, pas ka plane të bëhet ndryshim në autostradë atje. Ashtu dhe qofë. Çdo herë ekzistojnë thashë theme të tilla. Përbes, nuk është vetëm thashë theme, zotri Halil. Komuna e Altën Kentit ka bërë ankesë. Kurse ndërtuesit e autostradës ju kanë dhënë përgjigje se do të shqyrtojnë ankesën e tyre. Ajo tokë ka vlerë vetëm nëse aty kalon autostrada. Për ndryshe do mbetet vetëm si fush. Si duket me të gjithë gjasët do të ketë ndryshime, nuk e di. Atëherë shumë do t'i ulet vlera. Me të gjithë gjasët ashtu. Sigurisht, këto punë nuk janë të sigurta. Unë pastaj nuk dua të turprom me ju. Unë desha vetëm të tërheq vërejtjen juve. Asgjë tjetër. Mirja bërë, mirja bërë. O, zotë, qka do të bëjë unë tani? Si të shesa të tokëm? Si është to? Më thuaja, ke ndonjë blerës të njeti. Çdo gjë është në rregull. A e binde Halilin? A dyshoje në këtë? Të lumt Xhandan. E kur do e blejm tokën? Lemroni nesër dhe i pjeni numrin tim.
Bukur. Si ashtu? 30 euro në ditë, vëlla. 30 euro. Vëlla, ne po punojmë si qeni, këtu nuk mund të fitojmë aq para. Këtu ka ndonjë gabim, vëlla. O zot, gruaja bëri llogari po të them. Kerimani bën llogari. 30 euro në ditë për 2 ditë 60, për 3 ditë 90. Jo, përbes, jo. Nuk ka mundsi. Ka ndonjë gabim këtu. Kerimani mund të gaboj për çdo gjë, po për të llogaritur asnjëherë nuk gabon ajo. Nuk shkel në drast të kalbur ajo, ti nuk e njeh Kerimanin. Po ta tërheq vërejtjen Oskan. Këtu ka ndonjë punë që s'bën. Çka po thotë? Si mendon në këtë punë nuk ka diçka? Çka do thuash? Kjo ka ndonjë shpim të caktuar, vëlla. Nga 100-150 ndryshon, po të themi 200-300 janë shumë, vëlla. Ti për nga e di çmimin e kësaj pune? Pse mos e di? Të gjitha gratë e lagjëstime shkojnë dhe pastrojnë shtëpi. Edhe nëna ime deshi të shkojë një herë. Po unë i thash lere nën, lere. Gjë të thuash tani, Kerimani po ngatron diçka tjetër? Ti po thua se ngatron diçka? Kerimani nuk ngatron asgjë, por dikush i jep para asaj. Çka po thua ti? Vëlla, mos më keq kupto mua. Unë mendoj se dikush e mashtron atë. Ndoshta ajo nuk i merr ato para. Gata di unë. Sa do të marrësh ti? Si? Gjandan, lëri këto punë. Ti pa mos përfituar diçka nuk kryen asnjë punë. Sa përqind i kërkon? 5%. 5. Po kërkon pak. Nuk të ngjan ty. Pak më andaj të zbresun. Pse mendon se do të kidnapojmë? Jo, do të jetë më mirë nëse shkoj me taksi. Aha. Ti po thuat mos lëm shenja pas. Birë, ndalo pak në stacionin e parë. Gjandan, ne do të bëjmë edhe shumë punë tjera bashkë. Një minutë, ne të kthejmë këndej në të djathtë, ju lutem. Urdhro, Gjandan. Jo, dërëm me gjetën mua. Qka? Si të gjetën? Ku jeti? Njerëzit e Harunit, po kujdestarojnë para banesës, po frikohu. Në regull, qëtësohu. Unë do të vi me njëherë, në regull. Zoti e malkoft. Shiko se çfarë thot. Motra e Alpertekit, e cila pohon se nuk janë nga i njëjti baba, e akuzon vëllain e saj me pretekst se ai e ka mbytur babin e saj duke i dhënë dozë më të madhe të ilaçeve. Ashin Tek ka hapur proces për verifikimin e ADN-s. Ajo vërteton se Alpertek nuk është djali i vërtetë Nizametin Tekut dhe se ata nuk kanë asnjë lidhje gjaku. Ajo pohon se Alperteku ka tjetër baba. Dilara, e mirë. Shpirtësi të jetë mirë, ajo tani e kuptoi se me këtë takohet ajo. Ndoshta janë vetëm thashë theme. A shpirt, ti ke shumë të drejtë që nuk e beson këtë. Ti ishe shumë e afërt me ata. Në një periudhë Alperi ishte ortak edhe me Gjihanin, apo? Po, ata ishin partner një periudhë shumë të shkurtër. Në rregull. Atëherë, kush është baba i ti? A e din këtë gjë motra e ti? Edhe ne nuk e dim, ne e dim vetëm atë që shkruan në gazetë. Unë e pash në televizion, ajo grua si kur dinte diçka. Me të vërtet, kush që inka? Përbes ajo grua ishte shumë aftë, ajo do t'i nxjerë gjërat në shesh. Zonja Dilara, urdhëroni. Vetura juaj është gati, zonjë, po ju presin juve. Në regu, zonjë mine, me njerë po vi. Dilara, po shkon diko? Po, në Londër po shkoj. A, për të blerë diçka? Kam pak punë, por pasi shkoj do të blej diçka për vete, sigurisht. Po ta dija edhe unë do të vija me ty. Radhën tjetër. Rrugë të mbarë atëherë. Faleminderit. Tani duhet të shkoj nëse nuk hidhroni. Sigurisht, shpirt, sigurisht, ne edhe ashtu të morëm shumë kohë ty. Por si duket ky problemi i Alperit do të zgjas. Nëse unë kuptoj diçka do të shkruaj ty. Sigurisht. Shihemi, shpirt. Rrugë të mbarë.
Te e mirë? Mirë jam, mirë. Duke shëzbehur pak. Jo, me të vërtet mirë jam, Gjihan. A do të arrim në kohë për terminin? Nëse aeroplani nuk ndryshon drejtimin, do të arrim. Në mbrëmje në orat e do të jemi në klinik. Por unë ju tregova atyre në klinik, ju thash se mund të vonohemi. Ti a gjete hotel? Çfarë hoteli, Dilara? Unë do të qëndroj me ty në spital. Gjihan, të lutem, nuk duhet të më qëndrosh mbi kokë mua. Çfarë do të thonë se do të qëndroj mbi kokë, Dilara? Si ka mundësi? S'mund të të lë vetëm ty. Gjihan, faleminderit shumë. Po se falenderoj. Hajde. Hajde. Mere, pije këta. Edhe këtu do të më gjejnë mua. E di, ky njeri është këmgullës të më gjejnë mua. Eldërëm, a i do të më kërkoj dhe do të më gjejnë. Gjandan, të lutem që të sohu. Shiko duar që janë bërë akull, të lutem mos u friksoma. Tu je sigurt. Sigurt? Edhe ati ishte sigurt, për a i më gjeti. E di, a ishtë gabimim. Ata më kanë ndjekur mua. Unë duhej të supozoj se ata du më ndjekin mua. Por nuk e mendova këtë, më fal. Ju dërëm. Deri kur do të fshihem unë? Ky njeri më në fund do të më gjej mua. Po bije dera. Qetësohu, të lutem. Të lutem. Përshëndetje, vëllai Lëron. Mirë se erdhe. A e solle? Këtu. Kur hyre dhe dole nga shtëpia, kishte diçka që të rroqi vëmendje? Ajo vetur që thatë ju po priste aty, por mua nuk më vëreti as pak. Mirë. Kur erdhe askush nuk ndoqi apo? Jo, askush nuk më ndoqi. Në rregull, faleminderit. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Shiko, edhe tesha ti sola. Në do lapë ke çdo gjë, mos gabo të dalësh. Jildërëm, mos gabo të më thuash mua se do Gjandan. Të shkosh. Jildërëm, të lutem, frikohem shumë, të lutem, mos më lërë vetëm mua. Në regull, asë kumë nuk shkoj. Në regull, mos u frikso. Aj, mbarova, përbes mbarova. Mirë se erdhe. Aj, shtëpi si vjen shumë era e mirë. Sërish ke përgatitur diçka? Çka bëre? Jo, zgjo vetëm pilaf me mish pule. Oh. Ti ke vendosur tre pjata. A presim ndonjë mysafir? Xhansu do të vi. Ah, ashtu? A sa mirë, shumë më kishte ramalli për të. Ai edhe mua më ka marr malli për bes. E, çka bërë ti? A i kreve punët që kishe? A, më spyë, ty regulova. Dokumente, vërtetime shëndetësor, tërë ditën më lodhën mua. Me të vërtet u lodha shumë. Edhe këto punë të mbetën ty. Nëjse lirë këtë tani. Of, më në funde pas ke vendosur unë azën. Shiko, a vlejti që të mërzitesh ka shumë? E, kur të takojnë e që të bisedoni? Të takojnë gjithë sonte. Jo, a i shko në Londër për punë, kur të kthej, do të takojemi. E, të kishte marrë edhe ty me vete. Hajderi, a i po shkon për punë. Nuk ka lidhje, a du ishte keq? Kështu dhe ti do të shihje Londrën. Në fakt, Londra do të shihte një bukuroshe si ti. Oh, sa bukur. Ja, erdi. Zonja Terziolo? Po, unë jam. Na falni për pritjen, doktor Karskak, për një minutë do të jetë këtu. Në regull, faleminderit. A e mirë, Dilara. Kjo është rruga më e vështirë në jetën tim, ende vazhdon të jetë. Dilara, të lutem mendoj mirë. Nuk më mbeti asgjë që të mendoj mirë, pa shikoj jetën time. Si nuk të mbeti? Ne kemi fëmijë, Dilara.
Po të mos ishin ata, e din. Të lutem, mos fol kështu, të lutem. Të lutem. Çdo gjë do të rregullohet, Dilara. Ti je një grua e fortë. Çdo gjë do të rregullohet. Ti do jesh e lumtur shpirt. Mos u brengos. Zonja Dilara? Përshëndetje. U dëgjuam në telefon? Po, u dëgjuam. Bashkëshortim, ish bashkëshortim Gjihan Gjyrpënar, a i rëdit më përkrah. Përshëndetje. Unë jam Metin Hysein Karska, ginekolog. Gjihan Gjyrpënar. Urdro, të kalojmë në dhomën time. Se pari të bisedojmë pak. Në regull. Ju lutem. Së pari, do të bëjmë një ultrazë. Pastaj, nëse çdo gjë është normale, do fillojmë me operacionin. Kuptova. Zotri Metin, ju më thatë se operacioni do zgjas afërsisht një orë, apo? Një orë. Ndonjëherë edhe gjysmore. Por për ju do të jetë pak më gjatë. Pasi shtatzënia juaj e kalon javën e 12. Domethënë, po thoni se mund të ketë ndonjë problem, zotri mjek. Jo, jo. Ne së pari do t'i japim një ilaç që do të na lehtësoj punën neve. Ky ilaç do të na ndihmojë që të zbutet mitra. Mirpo që ilaçi të jep veprimin e tij, do të na duhet pak kohë. Prandaj ne duhet të presim. Pastaj do t'i japim anestezion lokal. Jo, zotri Metin. Në telefon biseduam se do të ketë anestezion total, ashtu dua unë. Dilara, po duash le të vendos zotri mjeku për këtë? Jo, Gjihan, unë nuk dua një çë të tillë. Unë nuk dua të kujtoj asgjë në lidhje me atë moment. Nuk dua të ndjej asgjë. Nuk dua të kujtoj asgjë. Unë dua anestezion total. Në rregull, zonja Dilara, në rregull. Nuk ka problem. Analizat tuaja përfunduan. Çdo gjë doli në rregull. Le të jetë ashtu siç dëshironi ju. Anestezion total. A të shkojmë? U gëzova shumë të ta derja. Çka do të punojnë atë kompani ndërtimi? Së pari thanë se do të jetë në teren, por pastaj e transferuan në zyrë. Tani është shumë rahat ai. Mërzitesha shumë se këtë ditë ftoftja i duheshte të punoj jashtë. E kanë dashur shumë Ibrahimin ata. Ne nuk arritëm të njihemi. E do të vish në kërkale dhe do të njiheni. Vetëm ta shikni se çfarë kupshti ka vjerri im. Çka nuk ka aty? Marrulle, domata, krastaveca, çka nuk kemi aty? Atje nuk blem që të hajmë perime nga tregu. I këpusim nga kopshti dhe i ham. O, sa mirë. Shumë mirë të bësh jetë ekologjike. Ai, Gluseran, pilafi që ka bërë për mrekulli. Me jep edhe pak mua. Të bëf të mirë. E, Gjansu, son ti do të qëndrosh këtu, apo? Sa bukur në nebi do të flini së bashku. Sigurisht, unë erdhe përgatitur. Herën në mëngjes sa të zgjohem unë, do të bëj krofne. Do të ham për mrekulli. Of, tani pasi përmendë më hahet shumë mua. Bidi Lara, e din se do të qëndrosh këtu ti. Mos hidhërohet. Jo, nuk i kam treguar, nuk kemi biseduar, ajo është në udhtim. Ku? Në Londër. Hajde, unë jam jashtë, Lara. Në rregull. E kaluar qoftë. Mos e friksoni, në rregull. Unë do të pres pas dere. A jeni e sigurt se dëshironi anestezion? Po, e sigurt jam. Në rregull. Së pari të bëjmë një kontroll. Bukur. Po. Shumë bukur. Në rregullat herë. Po. Çdo gjë është normale. Unë jam gati, ju? Po. Po.
Ndaloni. Zonja Dilara, a jeni mirë? Mos val, hoqet dorë nga operacioni? Zotri Metin, momentalisht nuk jam e vendosur. A mund të qëndroj pak vetëm? Sigurisht. Atëherë, qëndroni pak vetëm. Ne të dalim tani. Ju lutem. Dilara, çfarë ndodhi? Gjikanun nuk mund të bëj. Nuk mund të bëj këte, nuk mund të. Mirë, në regu, mos jaj. Dilara, nën më tha. Kush? Bebje, si kur thëriti nën Gjikan, si kur më thoshte, mos më mbyt. Nuk mundesh ata bëj, unë me të vërtet ja pash duart, këmbët, fityrën, syt. Nuk mund të bëj këtë Gjikan. Jo, nuk mundem Gjikan. Në regull, Dilara, në regull. Pa marë parasysh që qëfar vendimi jep ti, unë do e respektoj ata vendim, në regull. Bëj si të duash ti, në regull. Por çka do të bëj tani, si do t'i shikoj fëmit në sy, çka do t'i them Ozanit dhe Gjansu? Do të regojmë disi, Dilara, nuk kemi çfarë të bëjmë, kjo nuk është edhe fundi i botës. Ata do të më urejnë. Dilara, mos bëj kështu, je nëna e tyre, nuk do në tolë asgjë. Ata do hidrohen, pak, mandej çdo gjë do rregullohet. Sigur këto gjëra si kemi përjetuar edhe më herët ne. O Zot, si e bëra një gabim kaq të madh. Çdo kush gabon, Dilara, çdo kush gabon, ti u mashtrove. Hajde, mos u shqetëso më shumë. Do të gjejmë një rrugë. Të lutem, mos u mërzit më shumë. Do të bëjmë diçka. A jema mirë. Ti u mërzite, apo? Sigurisht. A i më tha mua se në Londër përshkon për punë. A i ka shkuar me bashortën e ti të vjetër. Çfarë tani? Shpirë, të lutem, mos u zmadho me njërë. Ka ndonjë shkak? Gjysmën ti as pak nuk mund t'i fshesh ndjenjat. Në rregull, unë të kuptoj. Ti u mërzite shumë, por mos e shqetësove Gjansun. Hajde qesh pak. Ke të drejtë, çfarë më ka aty ka ajo? Hajde poshtrijem të pushoj pak natën e mirë. Në rregull, hajde natën e mirë. Unë 20 vite e prita ditën kur sërish do të takohem me Dilarën. Unë duaj të shtirem si kur 20 vite ishe dashuruar dhe ajo. Unë duhet të bëj qënjen më të lumtur në botë ata. Unë duhet të bëj të dejt nga dashuria ajo. Duhet të dejt nga dashuria ajo. Pikërisht në qastin kur ajo të arrinte në kulmin e lumturisë, unë duhet të braktis ata. Shiko tani, duhet i them, shiko se çka vuoj unë. Vuoj edhe ti tani. Shiko. Do të thot se ti e mohove se 20 vjet e ke dashuruar atë, apo? Ti e gënjeve veten. Por unë tani bëj çdo gjë për këtë dashuria, e din baba veli. Çdo gjë. Çka kam e çka nuk kam, çdo gjë jam i gatshëm t'i jap. Ti je në rrugë të gabuar, bir. Kjo nuk është rrugë e drejtë. Ke të drejtë. Un jam në rrugë të gabuar. Kjo rrugë nuk ka fund. A? Ja kështu? Për çka mund të ndodh, baba? Më së shumti çka mund të ndodh? Çka mund të ndodh, ha? A mund të vdes nga dashuria?
Dio ime. Shpirt. Shpirt, dua të të pyes diçka. Nëna Dilara, pse shkoj në Londër? Nuk e di. Për shoqatën na tha, sikur ka punë atje, por unë nuk i besoj. Unë mendoj se ajo na gënjen neve. Çfarë do thotë kjo? Ajo shkoj të pushoj atje. Në lidhje me atë problema, po, në lidhje me Harunin. Në të vërtet nuk e di. Ajo asgjë nuk flet me mua, nuk tregon asgjë. Do të thotë se ajo është mërzitur shumë? Shumë. Ai njëri pas ka qenë armik i babait, a e din? E di, e di. Shumë kohë më parë babai yt ka qenë i dashur i motrës së tij. Por prej atëherë kanë kaluar 20 vite. Çfarë armici ka ai ende? Çfarë manjaku është ky kështu? Nuk e kuptoj. Nga ta di Gjansu, edhe unë nuk e di. Nuk arrit të kuptoj njerëzit. Por vetëm ta shikosh se sa keq është nëna. As Hane, as Pina, jo, tërë ditën nuk del nga dhoma e saj. Me të vërtet unë mërzitem shumë për të. Nuk është mira, jo. Shpirt, ti duhet shumë ta përkrahish nënën tënde. Në rregull bi. Nuk më lejon. Sa herë që tentoj të flas me ta, më thot Mirja, mirë dhe më largon mua. S'ka lidhje, edhe nëse ajo nuk të lejon, ti duhet të jesh pranë saj. Shiko kur të kthehet ajo, ti duhet patjetër ta përkrahish. Në rregull. Pas gjithë atyre gjërave që ti bën në Nadilar aty ti ende. Pra nuk e di, po të ishe ti në vendin e saj, kush e di sa do të më kishte mbështetur kaq shumë ajo. Edhe ajo do të thoshte të njëjtën. Shiko, ato ditë të vështira mbeten në të kaluarën. Tani të dyja jemi nëna. Ne kemi fëmijë të mrekullueshëm. Dhe ne mendojmë të mirën e tyre në rregull shpirtim. Në rregull. Oh, princesha ime, hajde flej tani, në mëngjes duhet të shkosh në shkollë. Flej. Hajde ja edhe ti. Erra. Dilara, vetura është në parking. Gjikan, unë dua të shkoj me taksi. Dilara, të dërgoj unë ty. Jo, me të vërtet dua të shkoj me taksi. Nuk dua që familjet të shohin se më ke sjell ti. Është shumë herë atende, familjet ende flen. Gjikan, të lutem. Ishte kujdes i madh nga ana jote qerë dhe më mua dhe kjo për mua ishte shumë e rëndësi, por të lutem lejo që të shkoj me taksi. Mirë, në rregull. Mos shpejto. Kur të kesh dëshirë mund të tregosh familjeve, në rregull? Kur të jesh gati ti. Bashkë zgjidhim këtë problem. Në rregull? Hajde.
Zonja Dilara, mirë se erdhe. Mirë si u gjete, zonja e mine. Herët u këthyet, unë mendoja se do të qëndroni disa dit. Por, unë përfundova me punë më shpesë sa planifikoja. A dëshironi ta bëj gati mëngjesin? Jo, faleminderit. Pak do të shrijem të pushoj, do shta ma vonë. Në regull, ju e dini. Alo? Dilara, arritë në vilë. Erdha, tani sa erdha. Mirë, në regull. Dilara, je shumë e lodhur, shumë e mërzitur. Shtio dhe pësha, në regull. Pësha se dhe sëmurësh për ndryshe. Në regull, tani do të shtrihem. Në regull, në regull, hajde shihemi. Gjikan? Urdhro. Me të vërtet është shumë mirë që ende mendon në mua. Unë shumë të falenderohem. Me të vërtet është shumë pak, por pa marrë parasysh se sa të falenderohem ty. Këtë që po bën ti nuk bën askush. Edhe sa herë duhet të ta them, ti je nëna e fëmijëve të mi. Nëse tani unë nuk jam pranë teje, kur mund të jem? Të lutem, mos u falendero më. Po, ne i kaluam 20 vite bashk. Tani kërkoj falje prej teje për të gjitha gabimet që i kam bërë për këto 20 vite resht. Unë nuk të pas kam njohur ty, nuk e pas kam ditur vlerën tënde, me të vërtet, më vjen shumë keq. Po të kisha mundësi ta kthej kohën pas, do të kisha dashur shumë ta bëj këtë. Sikur të kthej çdo gjë, por nuk mundem. Dilara, në jetën e secilit ka shumë gjëra për të cilët pendohemi më vonë. Por mjaft më, edhe ti mos thuaj. Fshihet kaluar nga koka jote. Shiko përpara. Ti të pret një jetë e bukur. Të lutem. Të lutem, Dilara. Edi. Ah. Do të them edhe diçka tjetër, Dilara. Mos vendos më njëherë që të u tregosh ose jo fëmijëve. Sfarim lidhe vetëm, forcoj pak. Mandej kur të kesh dëshirë, do të u tregoj. A ka mundësi? Në rregull. Edhe ti flet, e lutem, deri në mëngjes nuk fjet as pak, shtriu dhe pusho pak. Në rregull. Hajde shihemi. Mos harro se çdo herë do jam pranë teje, në çdo kohë, në çdo minutë, gjithmonë unë do të vij pranë teje. Hajde, pusho tani. Harun? Mirë më njësi, baba. Mirë më njësi. Ne, a ende jemi këtu? Nuk shkuam në shtëpi? Nuk shkuam, baba, nuk mund të shkonim. Ora se është? Ende është herat, e bëra gati çajin, simitat janë shumë të ngrohta. Mirë ja ke bërë, jam i uritur. Personin që kërkoni momentalisht nuk ka qasje në rrjet. Bir, telefoni është i mbyllur, pse po mundohesh kot? Do të përgjigjet, baba. Do të përgjigjet. Më në fond do të përgjigjet. Kur ta hap celularin do ta shesë e kërkova. Nuk vjet as pak, apo bir? Personin që kërkoni momentalisht nuk vjet, baba. Nuk do të flej. Derisa Dilara nuk e kupton dashurinë time, gjumi është mëkat për mua. Ti a je në vetë dije se çfarë i bën vetes birë. Personin që kërkoni momentalisht nuk ka qasje në rrjet. Personin që kërkoni momentalisht nuk ka qasje në rrjet. Mos u mundo kot birë. Mbyllur është, nuk përgjigjet. Duhet të mundohen, baba. Të tajmine!
Te tajmine! Psht, Ozan, më nga dalë, nëna jote po pushon. Nëna? Mhm. Erdi nëna? Po. Pse erdi? Mos më pengoni, më tha, duhet të jemi më të qetë që të pushoj, Ozan. Ozan? Nën? Urdhëro? Çka ndodhi, çka ke? Nuk kam gjë, birë ushtriva pak. Nën, ti po qanë? Jo, nuk qaj. Si nuk qanë, nën, po qanë? Nuk kam gjë, Ozan. A nuk do qëndroj disa ditë në Londër, pse u ktheve? Mbledhja mbaroi heret, për këtë shkaku u ktheva unë. Nuk isha pse të qëndroj atje. Nën, a je mirë? Mirë jam. Nën, a je mirë? Nën, çka ke? Vetëm se nuk mund të pajtohem me këto, Ozan. Nuk mund të pranoj si ka mundësi që unë të dashurojmë të një njëri si Haruni. Unë asesi nuk arrit të kuptoj se si isha bashkë me atë. Nuk e kuptoj. Të betohem se nuk e di e birë, me të vërtet nuk e di. Unë nuk di asgjë birë. Nuk e di se ai ka dëshirë të hakmerret, se ai ka dëshirë të më shfrytëzoj mua, se ai dëshiron të dëmtoj babain tënd. Unë mendova se ai më dashuron, unë me të vërtetë besova këtë, por isha gabim. Në rregull. Në rregull. Të lutem mos qaj. Bëre një gabim, por mos qaj më shumë. Mos u mërzit. Unë me të vërtetë nuk mund të duroj të të shoh kështu. Të lutem. Në rregull. Në regull, nuk do qaj. Në regull. Më përmëto? Të përmëtoj. Ti, qëfar djali i mirë e kështu? Nuk do qaj. Tani ti shko dhe thua i zonjës se mine që ta bëj gati mëngjesin. Atë hamë së bashku mëngjes, në regull? Në regull. Hajde. Do të pres? Në regull. Qfarë arume, sa të mira. Të lumë shinduar të tajmine. Ju bëftë mirë, i bëra me gjallë, prandaj u vjen kaqera e mirë. Zonja Dilara, me të vërtet nuk dëshironi, tu sjell një edhe juve. Jo, zonja Emine, faleminderit. Për 2 minuta mund ta bëj. Jo, me të vërtet faleminderit. Të tajmine, kjo është shumë për mua. Ne do të ndajmë me nënën. Në rregull, ju bëftë mirë. Faleminderit. Oza nuk dua të ha shpirt. E din se unë në mëngjes nuk ha vez. Në rregull. Ku është Gjansu, apo flenende? Gjansu mbram fjetit e nëna Gjulseren. Po shkolla? Vëlla Bahtjari do shkoj ta merë, a i do ta dërgoj. Çka ka? Nuk ka gjë, unë bëra me rak të kuptoj se a do të shkon ajo në shkolla po jo. A, të dërgova porosin nga numri miri, a të erdi? Po, po, e pranova. Në regull. Nën do të pyes diçka. Me të vërtet, pse shkove në Londër? Të tregova birë për shkak të shoqatës. Të dy e dim se nuk shkove për shkak të shoqatës. Pse shkove? Do më përgjigjesh? Në rregull, Ozan. Unë kisha nevojë të qëndroj pak vetëm. Shkova që të pushoj pak. Edhe ti e din se ditët e fundit janë shumë të vështira për mua. Je sigur se është vetëm kjo? Po, birë, çka mund të jetë tjetër? Nën, a ka diçka që nuk mund të më tregosh mua? Jo, Zan, nuk ka një gjë të tillë. Shpresoj se kuptove çka do të them. Po. Jo, nuk ka një gjë të tillë. O, Zan, shpirti e din se kohën e fundit nuk ngjeje mirë. Unë shkova që të pushoj pak, në rregull? Për një pushim 24 orësh ishe në Londër, apo? Për një ditë.
Nuk u bë ashtu si që mendova unë, zan. Pse më merë në pyetje? Nuk u bë ashtu si që mendoja unë. Mendoja se do të ndjeje më mirë, por nuk ndodhi kështu. Qka do të bëj unë atja, ozan? A do të ecja vetëm në park? A do të pija vetëm çaj në hotel? Me trego, unë ndjeva shumë vetmuar. Prandaj, Bir, për këtë shkaku ktheva sërish. Unë ndjehem shumë vetmuar, ozan. Me të vërtet ndjehem shumë vetmuar. Unë kam nevojë të pushoj. Në rregull, në rregull. Mos fol kështu. Çdo kush është pranë teje. Unë, Gjansu, babaj. Të gjithë jemi pranë teje. Të gjithë. E di. Mirë që ju kam. Për ndryshe nuk e di se çfarë do të bëja. Mirë që edhe ne të kemi ty. Hajde, hajde, çka. Adrerja, nuk mund t'a besoj ti me të vërtet i ke përgatitur. Të vi Gjansu dhe mos i bëjun? Si ka mundësi? Po, ajo është zgjuar herët në mëngjes dhe i ka përgatitur pa pritës. Të lumshin duart shumë mirë duken. Ju boft mirë. A fjetet mirë në nebi? Mirë për mrekulli, po? Po. Unë duke i marë e erbi e stime të bukur, kam fjetur për mrekulli. A, Sheda, babi është në Londër, po të them. Sonë të jemi rahat, mos u bëj me rak? Sheda, pas ka ardhur babi, unë do të lajmëroj më vonë ty. Azal, bi? Ja, bi. Ajde, më jep një pothi mua. Babi, më herët që nge këthyr? Bia i me bukur, unë më herët përfundova me punë, prandaj u këthyr. A të bëj gati mëngjesin, të hamë së bashku mëngjes. Shvird, sot kam shumë punë. Do të bëj një dusha, do dalë me njerë, ka mundësi. Në regull, babi. Bi, të lutëm, mësgjo pas 3 minuteve. Në regull. Ti prit, unë po vi me njëherë vëlla Bahtjar. Nën e edhe ty të dërgojmë në punë? Unë nuk shkoj, u largova. Si ashtu pse? Pra, ashtu duhet të ndodhë, ndodhi. Por ty të pëlqente puna? Po më pëlqente shumë. Lere fare tani, hajde vonohesh për shkollë ti, pasaj do të flasim gjëre gjatë për këtë. Mirë, në regullë. Princesha ime. Hajde më sinë të mbarë për ty. Shpirt. Faleminderit për çdo gjë. Të bëftë mirë. Tung tung. A i pyti Gjansun se pse Dilara ka shkuar në Londër? A i ka thënë se shkon për shoqatën, por ajo nuk i beson. Si? Pse nuk i beson? Nuk i beson se ka shkuar për shoqatën, por ajo thot se ka shkuar që të pushoj pak. Mundet, kjo është e logjikshme. Çfarë logjike? A është e logjikshme që së bashku me Dilarën atje të shkojë edhe Xhihani? Shpirt, ndoshta ndarës kanë shkuar ata, ndoshta me të vërtetë është rastësi. Ku e din ti? Ti mendon kështu, a? Pse të mos jetë? Gërsena, shpresoj se ti sërish nuk mendon gjërat të kota, po? A nuk kam të drejtë për hirtë të zotit? A i kur biseton me mua më thot të martohemi sa më parë, nuk duhet të humbim kohë më thot, pastaj me bashortën e ti të vjetër shko në Londër, a unë po që mendem, a? Shpirë, ndoshta ka diçka që nuk mund të tregoj? Në regull, edhe unë po them pikurish këta, ne do të martohemi, qka është ajo që nuk mund të ma thot a i? Ka ndë një shkak, prit pak që ta kuptim se qka është kjo. Edhe ti me njerë po i dhrojsh me çdo gjë. Ajl, Gjulsera, nuk mund t'i besosh askujt, për këtë që ka këndodhin këto probleme. Ti sërish po më qërton mua, a unë po bëjt i qka fshehur, azi. Ma thuaj tani hapta, sa po bëj gabim.
Ah, ja shiko, po thërret. Përgjigje dhe pyetje pse kanë shkuar bashkë në Londër. Për ndryshe tërë ditën këtu do të shkatrosh veten. Mos e lako kokën me një anë. Pasi ju vendoset që mos të ketë fshehtësi mes jush. Pasi ju vendoset të ndani çdo gjë. Ja një mëndsy për ty. Merre këtë, merre dhe pyetje se pse kanë shkuar bashkë në Londër. Hajde. Gjihan, për shëndetje. O, zotë, zotë, qëfar ke? Pse e ka që hithëruar? Pse si lëshë kështu? A ndodhë i diçka? Jo, nuk ndodhë asgjë. Si kaloni në Londër ju? Pse ma drejtovësh me ju? O, zotë, tia nuk shkove bashkë me Dilarën. A, ta nuk kuptua se pse si lëshë kështu gëllëseren. Po, bashkë shkuam, por u këthije me aeroplanin e parë në mëngjes. Pra ti nuk e moho se ke shkuar bashkë me Dilarën, po? Gëllëseren, pse ta mohojum? Të të gënjejon ty? Atëherë pse nuk më tregove mua? Do të tregoj, Gulseren, do të tregoj, do të bisedojmë ne. E çfarë do të bisedojmë? Nëse ti mendon se lidhja jonë nuk shkon, nëse ti dëshiron të takohemi për këtë gjatë herë, më mirë më thuaj në telefon. Gulseren, mas fol për hir të Zotit kështu. Pse mendon gjëra të tilla ti? A nuk i beson vetes? A nuk më beson mua për hir të Zotit? Çfarë ke ti? Hajde më thuaj. Ti pse nuk më tregove mua se shkon bashkë me Delarën atje? Pse ta fshej këtë, Gulseren? Do të tregoj ty. Do të takohemi. Ka një problem shumë serioz që do ndikojë shumë tek ne. Në regull, unë të keqë kuptova, në regull, më falë, atërë. Të lutë, më falë. Në regull, unë jam tani në zyrë, kam pak punë. Të përfundojmë këtë, pas të do të takojmë dhe do bisedojmë. Kam mundësi? Në regull, do të takojmë. Qka ka ndodhur? Pse kanë shkuar bashkë? Ai më tha se ka një problem të madh që do të ndikoj të gjithë ne. Të takojmë, më thotë. O, zotë, u bëra merak tani. Qka ndodhi, valë? Nuk e di. Hajde dhe të qetësojmë. Shiko, nuk ka asgjë të keqe mes jush. Së paku këtë të dimë mentalisht. Mos bëj kop. Mirëserve. Mirë se gjeta. E solla porosin tënde? Ja, po ta dorëzoj. Nëse ka mundësi, mund t'i dërgoni në kuzhinë? Do t'i dërgoj? Në rregull. Kalo, kalo. Vetëm Kivi nuk kishte në shitore. Unë të shkoj më një herë dhe të blej në tretë. Jo, Emra, nuk ka nevojë. Faleminderit. Unë e di se kjo nuk është puna juaj, por më falë sot nuk erdi gruaja që pastron, për këtë shkak ndodhi kështu. Jo, jo, nuk ka problem. Ju kur të keni dëshirë, unë shkoj dhe ju blej çfarë të keni nevoj. Mos u mërzitni. Faleminderit. Nuk ka gjë. Atëherë unë të shkoj të blej kivi. Jo, jo, me të vërtet nuk ka nevoj, Emra. Cilën ditë je i lirë ti? Unë të mërkurën e kam ditë të lirë. Pse? Jo, u bëra mëra këta di. Unë kisha pasur dëshirë të të ofroj diçka ty, por pëmbetem vonë për shkollë. Më falë. Të më ofrosh diçka mua? Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi, sigurisht. Ju keni të drejtë. Atëherë, dal nga dal të shkoj. Ju jeni në shkollë të mesme, apo? Po, unë jam në vitin e fundit si vjetë. Ti e mbarove me shkollë? Unë e mbarova shkollën e mesme. Tani përgatitem për në fakultet, por përgatitem vetë, nuk shkoj në kurs. Në kuptova. Çka mendon të studiosh? Drejtsinë mendoj. Të gjithë më thonë se është e vështirë, por ta shikojmë. Shpresoj të kesh sukses. Në rregull, atëherë sërish faleminderit për çdo gjë. Nuk ka gjë, kur të keni dëshirë. Kur të keni dëshirë, zonja Hazal. Miru pafshim. Nëse keni nevojë për diçka, unë çdo herë jam këtu. Në rregull, unë do të thrasë nëse kam nevojë. Ai, ku ti e ku drejtësia? Ku më don drejtësit, studiosh? Deri sa të vi Haxheri, dita kalon. Ha? Duhet vi ajo, pastaj ne të shkojmë në punë. Mbushaj, mbushaj. Çaj ne ke gati, Oskan. Të punën edhe duart, edhe këmbët, çoj dhe mbushaj vet. Pse çdo gjë ti e prit për me, Oskan, ha? Po kimë pak më shirë, Oskan. Për atë zotë, lutem oj grua. Qoftë një vetëm një herë në jetë, po të them mos je përgjigje që përmban një mi fjalë. Mos më kundërshton një herë. Ti me gjuhën tënde varros një njerëz për besë. Po ta kisha varrosur, ti do të varrosja për besë. Do të bëj me kokë. Ha, erdhi. Po davaqe.
A gjerë, për ku mbetë moj ti, ha? Mbetë avon për pun moj. Njeri ju së pari thot mirë se erdhe. Për balte e që ndronë kerimani, a i thot kot pa para një njeri ju që mirë se erdhe. Mbetë avon për pun, po të thema, nëse unë vënojnë për pun, a ti do të me japësh mua rogën. Moj ti më theja në mëngjes dhe erdha pra. E, zoti u ashtot. Po, po, të shkojmë në pun sigurisht, sot të fitoj më shumë, me në djalin se mbetë avon tani, hajde. Na, në bukuroshi. Bërë shëndetje, pas ka ardhur që një i tetës Haxher. Oj, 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 oj. Vazhë, Keriman, ky qenë ka rritur, qenë ka bëri math, ti blije një karike për ushqim djalit. E, pësë t'ja bliju, moj? A i babaka, ja ku është. Ha, Oskan, si e ti? Si kalon me pun? Mirë ja, motër, mirë, një loj, po punoj. A, mirë, puna, puna. Vetëm pun të kemi. Lye, lye e mirë, lye e. Edhe në këta anë, edhe në anën tjetë lye me gjatë, lye shumë. Keriman, ti nuk pas ke bërë vesë sot në mëngjes. Zonja Haxher, ne kërkojmë shumë falje, po të afurojmë një kafjall pa vesë. Haxher, shiko, ti a erdhe këtu që të punosh, apo të hash mëngjesë, mos i artistët ti, ha? Qfar gruje e ti, moj? Keriman, unë ula të ha vetëm një kafsha dhe ajo më ngeci në fyt. Motër, mos e të gjësë shtot ajo, ha çfarë të kesh dëshirë ti? Kjo nuk është gjalp, por margarin. A nuk bleve gjalp, Keriman? Ti, a e di se sa kushton një kilogram gjalp, ha? Ti a urite në një shtëpi me gjalp. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, valla. Qo bën ti? Jam uritur shumë, po ha diçka. La njëri ju pret pak, ti si nuk u kujtove që ta hamë së bashku ka fjallë. Nuk mund të presë, valla, nuk mund të presë, më bie shëqeri në gjakë paste. Tani të të vi Kerimani dhe të nëmbush nga një qaj. A Kerimani do të presin, valla? Shiko, e di se shka do bëjmë. A e di në dyqanin që shetë burek buzdetit. Ha. Të shkojmë atje, të hamë nga një burek e gjysmë me mish, unë do të paguaj, si të duket kjo ide. Në rekull do të shkojmë, do të jetë mirë. Prit ti, lajmërojmë Kerimanit. Kerimani do t'i lajmërohesh? Aha, ajo do të vi mos të mbetet jashtë pastaj. Vëllati, me të vërtet u bëre shumë i varur nga kjo grua, nuk po të kuptoj. Mos fol kot se koti, le të vi dhe të përgatit diçka. Motër, ti a din se ku shkon të pastron kjo e qmëndura? Për bes nuk e di Oskan, as mua nuk më tregon. Alo? Keriman! Ti nuk mund të qëndrosh pa ma dëgjuar zëri mua, apo jo zëri? Irami! Shka duhet të të dëgjoj zërin ti? Grua qmëndur, shiko, a dole ti? Zoti Rami, më lër pak të qetë, më lër pak të qetë mua, më lër të lutem. Nëse nuk e dalën dhe për të them më shpejto, unë do të dalë pak jashtë. Për këtë shkak të lajmërova. Ha, ha, në regull, në regull. Mirë në regull, më shiko mua. Nëse unë të them më shpejto, nuk për të them vënu. Shiko, në regull, zoti Rami, a të vi apo mos të vi? Të vi apo mos të vi, eh? Nuk e kuptova. Ea, pra ea. Zoti madh sa vështire ka të kuptoj kjo grua. Ti u bërë i varur prej meje. Ti u bërë i varur prej meje, i varur prej meje. Haxher, hajde përshkoj unë. Ti pastroje tavolinën, shiko këto mos i lënë aty përvendosin në dollap, pas një ore ushqej gjana shmeti, në rregull. Unë do të bëj çdo gjë që po thua ti. Por së pari ndalu një minut, një minut. Çka po ndodh moj? Së pari i du aparat. A i mora aparatun edhe që ti jap ti Haxher, në mbrëmi do ti jap. Për besë nuk e di unë, parat i dua për para. Haxher, mos u qmendë, në mbrëmi do ti jap parat, thash. Kërkoj falje, Keriman, por unë nuk të besoj ty. A i qfar turpi, qfar fjallë është kjo? Po njëru edhe kur grindet me dikë, nuk e përdor një fjallë të tilë. Nuk thot gënjështare. Më shiko mua, ti kur do të vish në mbrëmje, do të fillosh të arsyetohesh, do të më thuash kjo ndodhi, ajo ndodhi, dhe sërish nuk do të më japish parat. Më falë, unë të njoh shumë mirë ty. Haxheri ka të drejtë, jepja parat tani. Ti çka përzihesh, djali është yti, ti jepja parat. Pse t'ja japun? Shiko, Haxher, po çfarë grue keqe je? Çfarë grue dhënje pas parave je bërë ti, ha? Merja, të lumt për bes. Keriman, shiko mos më jep kështu pa shpirt, ha? Pastaj nuk do t'ja shoh hajrin. Parat që unë i fitoj me djes, a duhet t'i jap ti duke lozur vallë, ha? Mos u çmendet ti, ha? Hajde, shkova unë. Kujdesu mirë për djalin.
Hajde, miru pafshim. Oj, këta të gjithë janë të çmendur. Të çmendur janë birë. Qengjim. Motor, ndalë. E, të dërgoj unë ty. Unë do të shkoj me minibus, kam pak punë, ti mos u mundo. Pse ti japësh para për minibus, a e të dërgoj unë ty? Oskan, unë nuk paguaj para për minibus, unë marë para. Pse ashtu? Kur zbres, i them se i kam dhënë 10 euro. I marë para dhe zbres, hajde miro fashin. Aj, keri man, aj të dërgoj unë ty, aj të shoh vendin ku punon ti, ajde. Qka do të shikosh, mone? Mos më detyro të bërtas tani. Shoqja ime, shpirti im, a të kaloj frika? Jo plotësisht, por do të të i kaloj disi. Do të të i kaloj, sigurisht. Unë habite me ty. Ti kaloj një që janë me probleme, e tani një lukë me ujtë të bën problem ty. E, unë po në tjerë probleme dherja? A nuk e din se si u talën ata grabu dalaqe me mua? Shiko, ti e thua me gojën tënde, ata janë manjak, lirë fare. Të gjelozojnë ty, ata e gjelozojnë lidhjen tënde me zotri Gjihanin. Lere, mos u lodh me këtë. Shiko si çka do të them. Pasi të martoheni, me njëherë merë e lejen e vozitjes për vete. Zotri Gjani do të bleje dhe vetur ty, kur të kesh dëshirë mund të vishë të më vizitosh mua në Kërkale. Nda një minut, po qka po flasun, edhe mua më mësove të sile me për ullër si ti. Thuaj zotri Gjani, le të siguroj një shofer për ty, kur si ti do t'i thua shoferit, më tërgo mua të shoqja ime në Kërkale, kur të kesh dëshirë të sile ty. Aj, përbes të kisha menduar 20 vjet, nuk do të më kujtohesh të kjo. Po tallem, ne a jemi njerëz të tillë. Por ti sërish merë lejen për vozitje. Në rregull do ta marr. Hajde për shkoj tani. Mos u sill keq me njeriu. Nëse thot diçka, mos e keq kupto më njëherë. Ai nuk bën një gjë të tillë. Përshëndetje, Jelurum. Mirë mëngjesi, e si kalon në Londër? U ktheva, unë nuk jam në Londër, por në Stambol. A u ktheve? Sa shpejt je kthyer? Mbaro, me punë dhe u ktheva, Jelurum. Ti ku je në zyrë? Jo, nuk jam. Ende nuk kam shkuar në zyrë. Ku je? A je në shtëpi? Jo, për ballë, në gjyq kisha pak punë. Pse, a ndodhi diçka? Jo, nuk ndodhi asgjë, Jelurum. Në lidhje me punën e re që do të bëjmë, desha të flas në lidhje me atë. Kur thua puna e re, ti e ke fjallën për atë punë me minierën. Po, Jeldron, po flasë për minierën. Unë i përgatita një marveshje e kinit. Ato do të dërgoj në mail ty që të shikosh. Mandej të flasë. Në regull, ma dërgoj atëherë. Në regull, të dërgoj më banë. Me njerë do të kontaktoj e kinin. Hajde në regull, shihemi. Miru pafshim. A Gjihani ishte? Aha. Aja ka për qëllim të filluin të një punë të reja? Gjihani çdoherë ka për qëllim të filluin punë të reja. Alo, Ekin, atë marveshën që e ka përgatitur në lidhje me minierat, a ka mundësi t'ja dërgosh Jeldëramit? Dërgoj me mail, në regull? Në regull. Në regull, s'pare li t'a shikoj Jeldërami, më ndaj dësho edhe unë. Hajde, po e mbyll tani. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Se bukur që je. Nuk kam do një ndryshim, vetëm kam bërë pak grim. Por të ngjallën ty. Më mori malli shumë për ti, Gulceren. Edhe mua shumë më merë malli për ti. Çka do bish? Çaj.
Mos më shiko ashtu, po tërprohem. Tërprohu? Folta një zonjë, do me thanë se ti më gjelozon mua, pasi unë shkova në Londër me Dilarën, apo? Jo, nuk të gjelozova, unë jam kurishtare të di se pse nuk më tregove mua. Pse nuk gjelozon, po të shonë të gjelozoja, pse jo? E pash se gjelozon, e pash këtë. Gëlqerem, mendoj se nuk mundeshe të tregoj për gjendjen e Dilarës ti. Në fakt, edhe tani nuk mund të tregoj, por do të fillosh të mendosh çdo gjë, do të mërzitesh. Si, është e smur ajo? Jo, nuk është e smur. Shtatë zonë. Qka? Shtatë zonë. Faleminderit. Të bëftë mirë. Jeldërëm, a ka mësit të të pysë diqka? Ti... E fshek nga Gjihani se nesër ish jemi bashka, po? Sigurisht, pasi a i do të kundrështoj, a i më urren mua. Gjëndan, nuk ka një gjë që i thuhet urejti. Gjihani nuk është një njëria që i keq. Atëherë mund të thuesh se a i nuk dëshiron të më shikoj në fytyr mua. Po, kjo është drejt, nuk dëshiron. Sigurisht që nuk dëshiron. Gjandana, nuk ka të drejt një riu. Ti e futën në jetën e ti armikun më të madhë. Nuk mbeti gjithë që nuk i ndodhi ati. A e bëra me dashi, Ildram. Ty sa herë të kam treguar për këtë gjë. Unë, kur e kuptova se Haruni është armiku i ti, gjdo gjë kishtë marë fundë më. Por ti pasi e kuptove nuk e paralajmërove, apo? Si ta paralajmëroj, Ildram. Edhe ti e din shumë mirë se çfarë një riu i rrezikshëm është Haruni. Unë qka të bëj, sërish nuk do të arritë të bindë ty, apo? Pasi unë jam mashtruese, gënjeshtare. Gjandan, mos thuaj kështu të lutem. Nëse unë besoja se kjo është kështu, tani nuk do t'isha këtu, apo? Por ti nuk i tregon Gjihanit se e këtu. Të themi se ai nuk ka nevoj të kuptoj këta. Ildërëm shiko. Mua asë që më intereson se a më uren ose jo Gjihani. Me të vërtet ti a i që më intereson mua. Nëse unë nuk kam asë një vlerë për ty. Gjandan, të lutem mos folë kështu. Po, ti bëre shumë gabimet më dha. Ti ishe pa drejt ndaj atyre që të vlerësuar dhe të deshëm. Por unë mendoj se ti ke ndryshuar më. Pra, ti fillove të vëresh disa gjera. Ti e vetëdijshme për këtë. Ti e me të vërtet i beson kësaj? Po. Ti a beson se sërish do të mund të më dashurosh mua? Unë të dua shumë ty. Dhe unë dua shumë që ne të dy të jemi bashkë si më parë. Gëlqërën Dilara ishte vetëm. Është lajmërua nënës së saj para jo nuk ardhur. Ajo qenë kënë shëtitje diku. As familjeve s'u ka treguar. Për të shkak edhe shkova në Londër me ata. Të lutem më kupto. Jo, Mirja ke bërë sigurisht që do të shkosh me ta. Ishte një natë shumë e keqe, Gjulcerem. Dilara hyri në sallë në operacionet kur son prisja jashtë pas dere. Ajo duhet të qëndronte atje edhe një ditë pas operacionit. Mandej duhet të ktheheshin bashkë. Kur e pash pas 5 minutave, ajo më tha se nuk do të mundet ta bëj këtë. Ai shpirti im, ajo është 14 javë apo? Jo, 15. Sigurisht ajo në ekran ka parë çdo gjë, Duart këmbët nuk mundet ta bëj këtë. I ka parë, po. Ajo parë se t'japin ilaç dhe t'a vënë në gjumë, ka fantazuar diçka. E ka parë bebën. Bebja ka dalë para fytyrës së saj. Nën, mos më mbyt mua, ai ka thënë. Nuk ka mundur ta bëj këtë. Ai përbes po ndihem shumë keq tani. Ai, kjo është diçka shumë e keqe. E Haruni e din këtë apo nuk e din? Jo. Mirë që se din, po ta din tani nuk do e lindë rehat Dilarën. Por unë sërish friksohem shumë se do e kuptoj ai. Si do ta kuptoj? Dilara takohet ende me këtë njerëz apo jo? Jo, nuk takohet. Por ajo para se të kuptoj se çfarë njeriu është Haruni. I ka treguar Gjandanit, gjarë për të quajtur Gjandan. Po Gjandani do t'i tregoj ati? Nuk do i tregoj, pasi ajo tani është armiqësuar me Harunin. Haruni në Zhdane kërkon atë. Momentalisht unë mbroj Gjandanin. Jam duke e fshehur diku atë. E çfarë do ndodh tani, pasi ajo ka vendosur të lindë fëmijën, si do t'ju tregoj fëmijëve? Nuk e di, ajo do t'u tregoj disi, por unë i thash asaj që të ndjehet e qetë dhe kur të ketë dëshirë, atëherë le t'u tregoj fëmijëve. Dilara do ta zgjidh këtë sigurisht, edhe unë nuk e di, por mendoj se me kohë do të zgjidhet disi.
Faleminderit për mirëkuptimin, Gjyqësore. Faleminderit shumë. Nuk ka gjë, nuk ka gjë. Por do të jetë mirë nëse e shtim pak martesën. O, zotë, zotë. Pse? Derisa Dilara është në këtë gjendje, do të duket se ne martohemi për inat të saj, nuk bën? Gjyqësore, pikërisht të desha të ta them sot. Mjaft mba, të martohemi, ne kemi bërë kërkesë për martesë dhe duhet të saktojmë një datë ne. Jo, jo, derisa Dilara është në këtë gjendje, nuk bën. Prit, prit, tërkohë ndel një problem këtu. Mandej, ajo që i ndodhi Dilaras nuk ka lidhje me ne. Unë mot jam shkruar me Dilaran. Gjyqësore, edhe unë e kam një jetë, lutem, edhe ti ke një jetë. Deri kur do presim? Por ajo do ndjehet shumë keq. Do ndjehet keq, por do t'i kaloj disi, nuk ka gjë. Pra edhe nëse nuk martohemi, ne ajo do ndjehet keq. Në rregull do të martohemi. Por me një kusht. Nuk do ta bëjmë dasëm, të lutem. Në rregull, ke të drejtë. Derisa Dilara është në këtë gjendje, do jetë turp nëse ne e bëjmë dasëm. Por ti je e bindur se unë dua të martohem me dasëm, Gjyqësore. Shiko, të lutem mos mërzit. Çdo gjë do të rregullohet. Dilara do të gjejë një zgjidhje, çdo gjë do të rregullohet. Gjyqësore, derisa ti flet kështu ambal nga dal, më qetësoj shpirti mua. Më qetësoj shpirti. E din këtë, më beso. Mua më mjafton vetëm të të shoh ti. Oh, në rregull, qetësohu tani. Je uritur të ham diçka? Mundet. Ju lutem, ka mundësi. Vëlla, unë e bëra gati listën e pjesëve që na nevojitë dhe e vura mbi tavolinë. E shikova vëlla, nuk ka asgjë mbi tavolinë. Të shikoj edhe njërë. Ha, në rregull, këtu është, këtu është. Të gjithë këto pjesë duhet e vendosim në veturat e RG? Kur do ta dërgosh faturën vëllati? Kur do bëj pagesën ata? Do ta bëjmë pra. Edhe unë për të shkak të lemrova aty, do ta bëjmë çek edhe një herë listën. Të bëjmë çek? Shiko këtu ti vëllain paska përparuar. Të bëjmë push, push, baba. Pse po qesh ti? Çka ka këtu për hir të Zotit? Dëgjoj, po e lexoj listën. Një parakolp. Po? Tre llamba elektrike. Në rregull? Tre llamba për sinjal. Kjo nuk është tre, po katër duhet të jenë. Katër, katër thot. Tre ke shkruar këtu. Sërish një duhet ta blej. Ku shkon? Hip në vetur, vaj. Motor! Motor! Oskan, pse po bërtet, Oskan? Zbriti manjakja, ma. Vëlla, unë du të ndjek këto. Oskan, mos u çmende, vëlla. Lere, le shkoj. Eja se kemi shumë punë këtu. Lere, le të shkoj Kerimani ku të doj. Në rregull, vazhdo. Mos harro dhe një llambë për Frerin. Vëlla, mos më prit mua. Dërgoj faturën që sa më parë që të bëjmë pagesën atë, mirë. Oh, me të pafrim. Oj, oj. Ajo është këmgullës, do në të kuptoj? Se ku punoj unë? Sikur nëse e merve shaj, do të mbushet me mend kurse. Aj, aj do të takojt me zëtë Ramiu një qmenduri, po kjo qmenduri. Ja pa, dy të qmendur këtu. Në regull, va, në regull, në regull, o zot. Dalj pak në regull, do të casim. Ha, motër. Që po bon aty ti? Qka po bon kjo? Hajte që unë vajzë pe ullur aty? Shiko si është ullur kjo. Tani do ta shpirti. Shpirtin ka me ta hëngër. Ti do të më japësh kusur, e? Të dhash më shumë zëti shofer, 10 euro. Tani do ta japë kusurin, zonjë, prit pak. Po kur erdhe ti kështu? Pak më parë, po të shikoj aty. Ti dukesh shumë e bukur kur kaleron. Do të thotë se kështu jam e keq, a? Jo, ti çdo herë je e bukur. Ti je e bukur, Kali është i bukur, në përgjithësi dukeni shumë bukur. Vërtet bukur. Oh. Mos të rotemën, ti pse nuk jena punë? Përfundua me montimin, pasi kisha kothash, të shkojtë e shotë të dashurën. Qka dhe, qka dhe? Përfundua me montashtash. Pas ta qëfer the? Qka thash? Nuk thash asgjë? Kisha ko, ma the, theti qka kështu. Erdo pran te. A ti e këm bërë ngullës të mos e thuash sërish. Qka? Ata që të thash se edhe të takoj të dashurën time. Ti je dashurë e ime, Edin.
Edhe ti për mua. Çka dhe ti për mua? I dashuri im, pra. Ja, kështu. Unë jam dashuria jote e parë. Para me... Po kisha. O, zot, po zot. Hajde fillo, fol gjansu. Dhe nësë shikome të vërtet, pasi ma pyete, po të tregoj. Unë jam shumë dashuruar të ai dhe kjo... Çdo herë do mbetet e njëjtë. Kjo nuk do ndryshoj asnjëherë. O zot, o zot. Unë më shumë nuk mund ta mbaj në vete. Nëse ti nuk mund ta durosh këtë, atëherë. Kush na qen nga ky mashkull me fat? Unë jam shumë serioze. Por dashuria jonë është pak më ndryshe. Pra kjo është një dashuri mes bijes dhe babait. Ha. Unë kam respekt e veçantë për dashurinë mes bijes dhe babas. Zoti ju dhash lumturi. Mirë, atëherë. Ti jam e të vërtet ke kote lirë. Jam i lirë dhere sa të shkojmë në shkollë. Shumë mirë, qka të bëjmë? Të shkojmë në kinema? Mundet, shkojmë. Por së pari të hamë diqka. E di një vend ku përgatisin shumë mirë peshk. Atje të shkojmë. Of, në regull, anë një minut. Oh, Ozani. Po shkoj, bisedoti. Jo, shpirt, nuk ka problem. Urdro, Ozan. Gjansu, ku je? Në klub, po kaleroja. Me Denizin jam. Me Denizin? Denizi erdhi në klub, a? Po, a ka ndonjë problem? S'ka problem, nuk thash asgjë. Mos fal kështu. Duhet të flasim ne. Çka të flasim? A sërish do kërkosh llogari prej meje? Gjansu. Në këtë jetë nuk jeton vetëm ti. Duhet të flasim në lidhje me nonën. Ajo është shumë keq. Si mendon keq? Nuk e di, por shumë keq. Ajo është kthyer nga Londra në mëngjes dhe çante. A pse? Nuk më tregoj asgjë. Si nuk e dina, nuk e pyete Ozan? E pyeta sigurisht, e pyeta Gjansu. Ajo më tha se është mërzitur dhe aq. Ajo nuk të regon për këtu ka diçka tjetër. Ne duhet të ndihmojmë asaj. Ne duhet të takojmë dhe të flasim bashkë. Në regull, flasim. Në regull. Por ti mos e në shtëpi sa do dyshoja jo. Ti kur të dalësh nga klubi, më lajmëro mua. Po dalun, të takojmë të kafja jon. Në regull. Në regull, qihemi. Gjansu, që ka ndodhi? Në naime... është shumë keq. Ajo shkoi në Angli që ta pushoj pak, por është kthyer herët. Ozani më thotë të bisedojmë në lidhje me këtë. Shko atëherë. Po kinemaja? Në kinema mund të shkojmë kur duash. Por edhe ti shumë rallë ke ditë të lira. Unë do gjej kohë. Hajde do të përcjell. Mundet. Moj kiri manjak, qëpo nga tronë ti këtu? O zot, miruaj mënde kokës, në këto moshë mos më bëj vrasës dhe lutam. Ah, moj kiri manjak, ti aje grua që duhet të biesh në këtë gjendje, moj. Po, qëfar fati moj është kjo, a? Po, le të turpërojt kjo fat. Le të turpërojt kjo fat që në këtë moshë më bëri pastru se mua. Shiko, zoti Rami, ti më sole në këtë pozit mua, zoti Rami, ja? Povi! Psht. Në regull, povi tani, në regull! Öf! Oskan? Ti qka kërkon këtu, vla? Motër erë dhe të vinjë qaj me ty, në fakt ti qka po bën këtu? Shiko, val, qka mu të bojën këtu, ha? Kompania ku unë punoj ka një mbledhje dhe ne vendosëm që koktejlin ta bëjmë këtu. Val, unë çka mund të bëj këtu, ha? Valla, çka mund të bësh? Po ti ikën nga vetura dhe i bërë një furgon dhe zbritë një vend tjetër. Ju më mbashtru se e keqe. Ti mendo se do më mbësh gjurmë? Mirë se erdhe, zotri Oskan. Ik largohu andaj tani, se unë kam shumë punë, largohu. Lërë më të them. Oskan. Largohu, do të shikoj brënda. Ti çka po bënë këtë shtëpi? Oskan. Tu nuk mund të hysh si don ti, ha? Kjo është shtëpi e huaj. Mos je manjak ti, ha? Oskan, hajde ik vlla tani, çka po bëjun vallë këtu? Çka mund të bëjun? Oskan, unë punoj këtë shtëpi. Lart është e mbushur me femra. Ja këto janë mjetet tona, detergjenti, fshesa, ha?
kova. A dëshiron edhe ti, mos më detyroj të bëj mëkat tani. Mos më detyroj të flas kot, Oskan. Un punoj në këtë shtëpi. Punoj që ta ngopi fytin tënd. Pastroj në këtë shtëpi prej mëngjesit deri në mbrëmje, ha? A kuptove? Ha? Ti nuk të mjaftoj që e rita dhe kujdesa për vajzën tënde tani, por po më ndjek edhe si spiun mua, Oskan. Më vërtet. A nuk të prosh? A nuk e tur? Ti pasi vjen që të pastrosh këtu, pse ikën nga vetura? Ha? Un e di se çfarë malli kam. Un e di se çka do të më ndodhte mua. Prandaj shiko, ti më ndoqe nga mrapa. Ti e kureshtar, pra, kjo erdi mbi kok. Çka kërkon këtu ti? Pse edhe ti këtu? Ua, wow, çfarë kamini. Më së paku këtu mund të pjekësh 4 qengja. Oskan, shiko, të lutem shko, Oskan, a? Nuk hyet në shtëpinë e huaj, kështu si hajdut. Shtëpinë ti, sa e madhe qenga. A 4 dhoma ka këtu? 6. 6. Si dhe 3 toalete ka. 3 toalete? Çka ju nevojitë në 3 toalet? Çka ju nevojitë vallë? Në njërën bëjnë diçka, në tjetrën bëjnë diçka tjetër, kurse në të tretën ato ndalen, ha? Shumë i çuditshëm dukesh Oskan. Shtëpia kujt është kjo këtu? Kjo pronari? Çka të duhet vallë? Do ta kuptoj vallë. Çka punojnë? Shtëpinë e kujt e pastron ti? Ti çka të intereson vallë, ha? Of. Ata burrë grua janë mjekësi dhe kanë fëmijë. Ku janë mjekët? Ti çka të intereson? Çka do thotë nuk më intereson mua. Duhet të kuptoj zot o zot, do të një ditë do të smurrem, sepak një mjek. Ata nuk janë në shtëpi? Në shtëpi janë. Në shtëpi janë, ha? Por shiko, fshihen prej teje. Po të them Moldini, po të them os kanë fshiuni. Luajnë së mbyllta. Sa shumë për qesharake që je. Bën çaj. A, si ka muzime të më qaj, po më do të bëj dhe bire këty, do të përgatis edhe e mërësir. Shiko, për besë mblidhu dhe shko për hirtë të zotit, u shtrive në shtëpinë huaj, Oskan. Se po bëm panik, moj grua, pse u shqetësove ti? Apo fshetë diçka për meje? A të shkojmë në shtëpinë tënde, vëlla? Shka të bëjmë, vëlla? A të sërëllatëm i rrugve në të ditë? Ta ne do të shkojmë në shtëpi dhe Krimani do të në bëj nga një qaj të mirë. Nëse ka ardhur Krimani jot, ajo ka mbetur në derë, valla. Nuk po më kujtohet ai, vendosa çelçat në derë. Shiko, sa mund të kushton kjo, vall? Do të bëj një 500.000, a nuk është ashtu? Ha? Çka? Nuk bën 500.000? Sa primitiv je, Oskan, sa primitiv je, ha? Shiko, çka shikon ti në këtë sallon vlen 500.000 euro. Shiko këtë llamb ti, ha? Kjo së paku vlen 10.000 euro. Uha, janë manjak të njërës që japin ka shumë para për një lampë, ma. Dizajni, nuk është 1.000 euro, po 10.000 euro, a. 10.000? E. 10.000? A, fol, Oskan. Pasuria e të pasurve e vjetron gjuën e të varfërve, folti. 2 milion, a? A e vlen, ti kupton nga këtë punë? Oskan, shiko, pije këtë qaj dhe shko më mirë, u lodha mjaft më, kam shumë punë për të bërë. Shke, moj grua, zotë, sa bukur porim ne këtu. Që do anë për drek? Oskan, shiko, unë do t'ha helma, dëshiron dhe ti t'ha helma? Ty të japin drek, apo jo? Nëse detyrojnë të pastrosh ashtu e urritur, por bes do t'u ashkëndrosh shpinë. Ha, sigurisht, vëlla im është, o, që forë sa që shkatron çdo gjë. A je mbronë dhe motrën e ti, a je shkatron çdo gjë. Shiko, Oskan, hajde shko se kam shumë pa të them. Shiko sa të pasur që janë njerëzit për bes. Ata japin 10.000 për një lampë. Ne t'ham buk të fatë kurse shiko se si jetojnë njerëzit tjerë. Oskan, në regull, pasi është kështu. Shiko sa i madhe shkopshti, sa metër katror ka? Pasi nuk po shkon, do të më ndihmosh mua. Çka po bën ti? Çka do të bësh, a? Ti do të më ndihmosh mua, shiko. Ti, a i shikon këto dritare, të gjitha duhet i fshish nga jashtë. Pastaj do të hysh brenda, vëlla, edhe nga brenda do t'i fshish të gjitha. Unë nuk mund t'i arrit t'i fshi. Pasi nuk shkon, më ndihmo mua, a? Ika. Hajde, miru pafshim, tung, qus, hajde puna në barë. Kur shikon se ke punikën t'ja, për, hajde tung, hik më sot shohë, s'ka vla. S'ka vla, ti a e di se shka është sushi? E di që ka është sushi, por të lutë e mos më thuaj të ha. Pse? Nuk më pëlqen, vla, nuk më pëlqen. Ti edhe o shafi nuk të pëlqen. Njerëzit vdesin nga dëshira për të hangër sushi, vla. Vëlla, unë nuk dhe ha, por nuk e pengoj edhe ato që ka dëshirë të haj. Të bëftë mirë. Më shiko mua, ne të dy të hapim një lokal me sushi. Për besë unë jam kompetent për këtë punë. Kur isha në Petersburg, çdo herë më ftonin mua që të përgatis ushqim kines. Hm? Vëlla, vetëm restorani për sushi të mungon të ti. Të lutem ti, a ke nevoj për para? Gjali i të po luan me miliarda. Ulu ati ku t'je, lëri këto punë.
çka ka lidhje me baran kjo? Vlla, po mërzitem dhe duhet të punoj. Unë fillova të flas me veten vetëm në atë shtëpi. Do të hyj në depresion përbes. Kerimani ka futur një maskull në shtëpi. Çfarë thua ti? Ky njeri doli nga shtëpia jote. Jo, jo, ky është Roskani. Ky është vllai që e sollëm nga Gjermania. Vllai i saj. A ky është ai? Çka ndodhi? Ku ta di, valla, kur unë të thas se ajo ka futur një mashkull në shtëpi, të kapi paniku ti. Tër paniku, valla, pse të më kap paniku? Ç'është kjo shtëpia ime? Ajo po fut meshkujin në shtëpi. Shiko këtë. Hajde miru pafshim atër. Hajde miru pafshim, kujdesu për vetëm. Shihemi. Kokoreç. Për në mbarë, vla. O, më në fundë si urdhëroj, zotria. Mos kisha ardhur më mirë. Cila datë e muaj, djemi sot? 17. Ti janë e datën 17 të çdo muaj do të vënosh? Vla, sot nuk është 17. Këtë datë shkruaj diku, vla. Sot është një datë historike. Keri manjakja, për herë të parë, nuk më ka gënjur dhe më ka thënë të vërtetën, mo. Qëfar thua ti? Vla, nuk thoshim ne se kësaj keri manjakës askur nuk jep 30 euro në ditë? E, thamë, po pse? Ai nuk gënjen, vla. Në fakt e pak po kërkon. Shkova dhe e pa shtëpin ku punon ajo. Një shtëpi, dy kaqe. Ishte shumë e madhe si saraj. Mua edhe nëse më japi 50 euro në ditë, nuk mund ta pastroja si kat asaj shtëpie. Valla, vetëm ta shikoj çfarë hyrje. Çfarë korridori ka, prej këtu deri atje, te skaj dyqani. Një minutë, një minutë. Ti a e pe shtëpi ku punon Kribane? Pra ti e ndoqe ato apo? A nuk të vjen turp, ha? Ajo është motra jote. Si ka mundësi që njeriu ta spionojë motrën e vet? Valla, ti apo tallesh me mua? Ti po tallesh me mua? Ti më shpife mua, ma. Çfarë shpifje? Valla, ti a nuk më the më parë se gra që punojnë nëpër shtëpi, mos i shumë të fitojnë 15 euro? Ti më bën budalla mua. A të thashu ta ndjekish Klimanin? Unë duhet të shikoj fallë që ta kuptoj se ku po shkon ajo, sigurisht që duhet të ndjek. Atë ti duhet ta dish vlerën e motrës tënde. Ajo po mundohet. Ajo në këtë moshë mundohet të nxjerr para. Hajde, vishë uniformën dhe futja punës. Ti kur duhet më shpifash, flet më pak se 3 orë. Kurse tani nuk po thua asgjë. Valla, mjaft më, mjaft. Vishë uniformën të lutem dhe mos e zgjat më tepër. Hajde të lutem. Shpifës. Dilarët e sigurisht do të tregosh fëmijëve për gjendjen tënde, apo jo? Si t'ju them gjika, nuk mund t'ju tregoj, unë tani çka t'ju them fëmijëve? A t'ju them se jam shtatzën me armikun e babaj tuaj? Dilarët, ti nuk duhet të shprejsh kështu, ti mund të tregosh në një mënyrë tjetër. Gjikan, të lutem, unë në këtë moment nuk jam gatit që të përballoj reagimet e Gjansut dhe Ozanit, më kupto të lutem. Kuptoj, Dilara, kuptoj, sigurisht se po të kuptoj. Nëse, më vonë do të flasim për këtë, të lutem. Ti më the se do të më tregosh diçka? Dilara, unë dhe Gërcërin e caktuam datën e kurorëzimit, javën e ardhshme do martohemi. Sikur ajo ka thënë me vete çfarë pune kam unë këtu. Pse po thua kështu? Po gënje. Nuk e kuptoj, përse të gënjej? Ajo shkoi për diçka tjetër, por nuk më tregon. Ozan, çfarë dëshiron të thuash? Në mëngjes ju përzije lukti. Ozan, mos u çmend. Ne po bisedojmë për nënën këtu, kujdes se çka po flet. Gjose shikon nuk di asgjë. Vetëm se dyshoj. Ti nuk mund të dyshosh për një gjë të tillë. Po nëse kam të drejtë. Nuk mund të kesh, Ozan, nuk mund të kesh. Gjose shiko. Edhe nëna jonë është njeri, në rregull? Edhe nëna mund të gaboj. Unë nuk e marr në pyetje nënën, as e vajsoj atë. Unë vetëm që mundojmë të ndihmoj asaj, kupton? Ka mundësi të ketë gabuar ajo. Është në rregull, mos fol më shumë. Ti e bisedove me babin? Bisedova. Çfarë thot ai? Çka do të thot? Nuk ka një gjë të tillë, më tha. Në rregull, atëherë nuk ka një gjë të tillë. Ti po bëhesh paranoik. Gjosu nëna është në gjendje të keqe, a nuk e shikon? Ajo mbet kos e lëkur. Ajo është në depresion. Ne duhet disi t'i ndihmojmë nënës. Me të vërtet mua nuk më intereson asgjë tjetër. Po thërret babi. Urdhëro, babi.
Emra, si e? Faleminderit, si jeni ju? Mirë jam unë. Emra, sot shoqja ime afërt e ka ditëlindjen. Nëse nuk shkoj ajo do të hidhrohet me mua, por ti e din se Azmion nxjerrte lashe. Si thua që ti ta mashtrosh pak Azmion dhe ndërkohë të dalun, a ka mundësi? Jo, nuk mundem. Por pse? A do të më lëndosh mua? Nëse kupton babai juaj do të më largojë nga puna. Nuk ka mundësi. Emra, nëse Azmion nuk më sheh mua, si do ta kuptoj babi? Pastaj edhe nëse më zbulojnë mua, ky nuk do të jetë faji yt, por i Azmiut. Shikon, nuk do të qëndroj shumë, më së shumti një orë, të lutem. Pastaj të premtoj se do të kthehem unë. Mirë, në rregull. Si duhet të veproj? Nuk e di. Ti je i zgjuar, do të gjesh diçka. Dërgoje në parking. Bëj diçka. Në rregull atëherë, por mos u vonoti. Në rregull, të premtoj. Në rregull, u kuptuam atëherë. Në rregull, shihemi. Vla Azmi, telefoni yt, a ka dritë apo jo? Po, çka të duhet ty? Shumë bukur. Qelsat e motorit nuk e di a më ran apo jo në parking. Nuk mund t'i gjej. A mund të shkojmë t'i kërkojmë bashk? Unë do t'a jap telefonin, t'i shko dhe shikoj. Jo, vla. Njëri le ta mbaj telefonin, tjetri do kërkoj. Hajde, mos më le vetëm. Mirë, hajde të kthehemi shpejt. Çka kërkon pran Dilaras? Çka kërkon? Çka drejtin kërkon pran Dilaras ti? Gjan, gjur po nërë. Ajalin e more prej meje. Motrën ma more mua. Nuk i dëgjohet zëri. Fryma e saj. Nuk të mjaftoj kjo. E more edhe Dilaren. Ti e more gruan. E vetme që dashurova. Por unë do ta marrë sërishët. Sërishët ka marrë! Do të djekë ty. Do të djekë vetën. Nëse ka nevoj do të djekë tërë botën. Por unë do të kthej sërishët atë që janë gyrpanar. Do të kthej sërishët. Sërishët. Dilara shpirt. Të dua unë ty. Dilara, Dilara shpirt, unë të dua ty deri në vdekje. Hape. Hape më shumë. Hajde, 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 hajde. Hop. Si të duke shia? Ishte e mrekullueshme. Ti e mrekulliti. Po të duash pjesën tjetër t'ja japun? Jo, jo. Po e ushqej. Po mundohesh ti kështu.
Jo nuk më vjen vështirë as pak, më jep knasi. O zali të më shqej mua. Mirë. Shiko edhe sa i pëlqen kështu. Mirë, në regullat të her. Atëher le të haj pak edhe nga kjo. Shiko edhe pilafi erdi tani, atë pëlqen pilafi? Shiko, pilafin do të hash me kos. Shumë i lezet që më shtë, ha be gojë. Hape gojen. Të marim edhe pak kos. Alo. Zeynep, si e? Faleminderit, po ti? Për besë nuk jam aq mirë. Pse, a ndodhi diçka? Po, babai të është lajmëruar ty, të ka thënë tua dërgosh vajzën, por nuk e ka dërguar. Gjemre nuk ka dëshirë të vite jo. Nuk kuptova, çka do të thotë kjo? Të shtunën e kaluar e pyeta se a ka dëshirë të dërgoj të prindrit e tu? Nuk dua të shkoj më tha duke qarë, çka të bëja me forca dërgoj vajzën atë? Më shiko mua, Zeynep. Ti çka i thua vajzës për ne që nuk dëshiron të vite ne ajo, ha? Ti ai flet keq për ne vajzës? Më dëgjo mua, unë nuk i them asgjë, në rregull, por... Zeynep! Shiko, unë po flasë për mrekullim, mos më shqetëso mua. Edhe bilenti shumë shpejt do t'jeti lirë, dhe kjo gjë nuk do t'jeti as pak mirë për ti. Kujdesi vepron. Hajde, hajde, për type. Shiko sa mirë po hamne. Ju lumë t'juve. Ku humbe ti? Ashtu, një shoqe... Një shoqe nga puna më lajmërua dhe bisedoja me të. Më pyeti se si jam. Zeynep, nuk ka ndonjë problem, apo? Mirë, mirë, nuk kam asgjë. Zeynep, a je mirë? Jo, jo, në vendin e punës ka ndodhur një keshkuptim, ajo më shqetësoi pak mua. Kjo nuk i ngjan shumë ndonjë problemi në punë, por... Jo, jo, për një qast u shqetësova edhe unë. Urdhëro, baba. Në regull nuk do të vënohem, mos u mërzit. Urdhëroj, Eldorom. Gjihan, a i lirë? Nuk të pengoj, apo jo? Jo, jo. Unë i analizova dokumentet në lidhje me minierën, e pas dhe kontratën për marveshje. Më kupton, apo? Bukur, qëfar me ndonë atëherë? Minierëja ku duam të investojmë ne, është një investim shumë i mirë. Së pari po e them këtë. A i ka kapacitet të mirë prodhimi, do të kemi fitim të mirë. Sigurisht, Eldorom. Nëse kjo punë nuk është profitabile, edhe nëse nuk ju. Ketë drejtë, në rregull. Por a do duhet të aplikojmë për kredi? Nëse po, cilët burime do t'i shfrytëzojmë? Nëse ke mundësi, do jetë shumë mirë, por në etapën e parë do kisha zgjedhur bankat. Edhe unë mendova kështu. Atëherë së pari unë të caktoj një takim me bankat. Pastaj edhe një herë të analizojmë bilancin e kompanisë. Nesër do të flasim në detaje për këtë. Në rregull? Në rregull, nesër takohemi në zyrë. Natën e mirë. Natën e mirë. Po, edhe sallata është gati. Djathin e preva në katror ashtu si të pëlqen ty. Hajde, çka po pret? Je munduar shumë. Jo, as pak. Hajde, fillom së të ftohet. Si është? A të pëlqeu? Ashtu, thënë drejt, unë kisha harruar se ka që mirë përgatit ushqim. Në fakt, ti ke harruar shumë gjera. Por unë do të bëj që të të kujtohen të gjitha.
sonte asnjë e njohur nuk është këtu. Ende është herë, do të vinë. E, para disa ditë Vesina aktualisht e këtu. E? Çka e moj? Desha të bëj një foto, por më iku. Ti a dëshiron të fotografohesh me artistët? Po, dua, çka ka? Atëherë ja te kafja jon. Ata çdo nat vinë te kafeneja jon në Dark Blue. Seriozisht e ke? Kot po flet hazau. Pse të flas kot? Vitin e kaluar në ditëlindjen e vëllait tim a nuk erdhi? Po erdhi përbes. Ai nxori shumë foto në Facebook. A nuk e keni parë? Atëherë ti një ditë na ftoneve në Dark Blue që të njoftohemi me të. Pronari i lokalit është baba yt, ti nuk na keftuar asnjëherë? Në rregull, do të vini, nuk ka problem. Por tani ju them se babi im është pak rigoroz. Mos pini pi alkoolike atje. Ti do djesh një zgjidhje. Nëse nuk na japin, do marrim me vete. Do ta shohim. Po të cingron telefoni. O, zot, babi. Alo, babi? Bia ime e bukur, shpirt, ku je kështu? Në shtëpi jam, jam në tualet. A me je lajmëruar disa herë? Nuk je dëgjova. Nuk ka rëndësi, bi, a mbarova me detyra, shpirt. Aha, mbarova, tani do të shikoj televizion. Të lumë, bia ime. Çka po bën ti? Ti pse më the se do të vënohesh, sot unë nuk kam bërë asgjë për Dark. A të bëj diçka? Jo, vi, do porosisin diçka nga jashtë. Edhe Ozani me Xhansu do vi. Edhe unë pas pak do jem në shtëpi. Pse vin ata? Ka disa gjëra që duhet të diskutojmë bashkë, prandaj do vin. Çka për shembull? Shpirt, kur të vi të flasim. Unë për gjysmë orë do jem në shtëpi. Të puth. O zotu Doxha unë. Doxha. Hazal, ku po shkon? Çka ndodhi? A ndodhi diçka? Ku shkoi kështu urgjentisht ajo? Llogarina e la neve ta paguajmë. Në rregull, moj, unë do ta paguaj për të. Tur përbes. Sa u largua ajo, ju menjëherë filluat të flisni pas shpine. A pak kafe ju ka paguar ajo? Në rregull, por si shkoi ashtu ajo? Sigurisht i doli ndonjë punë që shkoi, o zot, o zot. Alo? Emra, unë kam një lutje drejt e ti. Zonja Hazal, urdhroni sigurisht. Ashtu unë erdha, këtu jam. Por Azmiu është këtu, a ka mundësi ta bisësh pak atë? Zonja Hazal, nuk e di. Emra, të lutem, shiko, do të kem të lashe pastaj. Nëse ti ma bën këtë të mirë, mua asnjë nuk do të haroj. Në regull, të shoh nëse mund të bëj diçka. Në regull. Vla Azmi, tani më kujtua, sot në mëngjes, dikush e parkoi gabimisht veturën në parkingun ton. Kjo çka ka lidhje me ne? Edhe unë i thash, po nuk më dëgjoj. Eja ta shohim bashkë. Në regull, por të kthehemi shpejt. Po dyshoj diçka, prandaj. Eja, shpejt, shpejt. Hajde, hajde. Ku është djalosh? Këtu nuk ka vetur. Si duket, dikush pas ka ardhur mysafir, vëlla. Ka shkuar tani. Bir, ti apo tallesh me mua? Mos je i shmendur ti. Edhe një herë mos më sjell mua për punë të kota kështu. Shida, shumë frigova se do të vënohem. Babi nuk ka ardhur ende, por unë shpëtova në momentin e fundit. Xhansu? Po, hyr brenda. Ti si hyre brenda? Babai edhe mua më ta qelsa. Hajde hyr, mbete në këmbë. Unë shkova deri në shitore të blej diçka, pasi kuptova se do të vini ju. Por pastaj më lajmërua babi dhe më tha se nuk ka nevojë. Do të porosishim diçka nga jashtë. Për këtë shkak u ktheva. Edhe unë kam njërë që jam këtu. Se di kur ke shkuar? Ashtu pra.
Ti frigosh mos të zbuloj babi, apo? Pse të frikojem? Mos fol kota, morë vesh. Të dëgjova, kur po bisedoje në telefon. Çka thash un? Çka do të thuash? Ti thoshe se u friksove shumë që mos të zbuloj babi. Gjansu, ti si duket po dëgjon zëra. Un nuk thash një gjë të tillë. Babai nuk të lejon që ti të dalësh natën dhe ti ik, apo? Pse të mos më lejoj, mos fol kot ti, mos e tepro shumë? Në regull, kur të vijë ai do e pyesim atëherë. Në regull, ta pyesim. Princesha ime. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta vi. Mirë se erdhe, babi. Edhe? Ozani ku është? Do të vi, ju lajmërova ai është në rrugë. Mirë atëherë. Po ushim porositut? Të porosisim? Çka të porosisim, Hazalt, fër e shiron? Nuk ka lidhje për mua, Gjansu. Unë të shkoj të laje, duar dhe fityrën e ju porositin diçka. Nëse ti do të mundosh që tërë natën të më mundosh mua, mos u mundo kot. Çka të kesh dëshirë mund t'i thuash babit, asë shumë intereson. A me të vërtet nuk të intereson? Po, Gjansu, me të vërtet nuk mu intereson. Çka do t'i thuash? Si ka mundësi që unë të ikin ka kjo shtëpi? Po është është vëllazmi ju dhe ai djali tjetër. Nëse unë ikja dikun, njeri prej tyre do të më kishte zbuluar. Jo edhe atë, Hazal. Pastaj ti kur erdhe këtu, a nuk ta hapa unë derën ty? Unë isha në shtëpi. Ti tani do t'i thuash babait, unë isha këtu dhe Gjansu po gënjena, po? Ti me të vërtetë je në kulmin e gënjeshtrës, a e din këtë? Nuk po gënjej. Una nuk ta hapa derën ty? Në regull atëherë. Babi! Urdhrobi! Në regull, Gjansu. Gjansu, në regull, mos i trego. Po, ai do të hidhrohet me mua. Ai nuk më lejon që të dalun. Të lutem, mos i trego. Babi! Gjansu, të lutem, mos i trego. Babi, desha të të them diçka. Gjansu, mos i trego. A të porosisim pica? Jo edhe kaq më. Tur përbes. Ti mendove se do t'i tregoj apo? Un nuk jam një njeri i shkret si ti. Un nuk mundojm që ti maltretoj njerëzit me mundsinë e parë që më ofrohet mua. Asë më intereson bile. Ri rehat pra. Faleminderit zonja Gjansu. Ah, sa argëtova un. Argëtim të mbar. Mjaft më. Unë Teshat e Hazali do t'i dërgojnë atë kampanjën që organizojnë, letë më s'qëndrojnë në dollap. Kanë bërë një mur, të gjithë personat që kanë Tesha që nuk jo nevojitë një vjeri në atë murin, kurse ata që kanë nevojnë vini marin. Aji, sa bukur, shumë bukur. Për Hazali do i dërgojnë shumë, shikoj e do qmendet, dijekë. E pse të qmendet, asaj nuk i kujtohen këto Tesha? Aji, se në shikoj këto, me të vërtet janë shumë të reja. Aja nuk ja din vlerën kësaj. I blen dhe i hedh, i blen dhe i hedh. Më kat për besh. Shiko këtë, shiko. Si ka mundësi të blesh kot? Vetëm se ke mundësi. Gjihani e lastoj këtë. Ai ofroi asaj të blej çka ka dëshirë, vetëm e vetëm se deri tani ajo nuk kishte një jetë të mirë. Përbes të isha e re do ta vishja kët. Nuk do më ikte nga dora. Kur të shpërngulemi në shtëpinë e re do të shikosh se a do të mundet kaq shumë harxhime të bën. Çka do të bësh? Si do ta ndalosh? E çka do të bëj? Do të bisedoj me Gjihanin. Më në fund ajo arriti atë që deshi, edhe nonën edhe babin e ka afër vetes. Ai duhet të jep një kartel me para të limituar dhe t'ia mos të blej pak tesha brenda muajit. Pra ti do të mbash regjim, apo? Përbes, Hazalin e presin ditë të vështira. Ajo le ti numëroj ditët që mund të harxhoj kështu pa nevojë. Erdhan. Faleminderit, fëmi. Sa bukur, më janë rritur vajza dhe po i sjellin ushqim babait. Hajde të fillojmë tani. E, a nuk e presim Ozanin? Bi, kur të vijë le të haj. A është i huaj ai? Më duket se erdhi Ozani. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Çka ndodhi? Çfarë mbledhje është kjo? Nuk e di, a nuk të tha diçka? Nuk më tregoj. Sigurisht ka lidhje diçka me nënën. Ju boft mirë. Eja, birim. Mirë se erdhe, Ozan. Si e, baba? Mirë jam, Luanim, eja. Hajde, eja. Pizza po hani? Po. Këto pizza ndosh nuk janë si pizzat e tetës e minë e birë. Por, do të kalosh disi. Nuk jam shumë i uritur. Qka do të thotë se nuk je i uritur? E, qka do ndodhë tani? Nuk besi duam ne. A për Dilarën e ke fjallën? Aje ende nuk ka vendosur asgjë?
E, mos ja ha hakun të pafajshme që të bie mbi krye. Pas gjitha tyre gjërat që të bëri ty. Mos thuaj kështu Derja. Në shesh ka një bebe, mua më vjen keq për bebe. Ashtu është, por zonja Dilara ishte shumë e ashpër. Çka ndodhi tani? Zoti nuk ka shkop, si mendon ti? Kur Gjansu të ta kuptoj për bebën e Dilares, atë do vazhdoj të jetoj me të? Nuk e di, ende nuk di e tas gjë, besam. Jam shumë kërështare të adi se çka do të bëj Dilara. Aj, edhe unë jam shumë kërështare të adi për bes. Shiko, kjo le të mbetet mes nesh, mos i trego as kujt. Gjihani në bes më tregoj. Aj, të lumt, a ka nevoj të flasun? Jo, sigurisht. Ku të di, jam gatruar shumë unë. Nga një ranë jam shumë e lumtur se do të martohem, kurse nga ana tjetër gjendja e Dilarës, ku ta di, jam gatruar shumë, nuk e di. Ai Gulseran, mos bëj kështu, të lutem. Ço vetëm një herë bëje lumtur për veten, ço vetëm një herë shijoje gjendjen në të cilën jeti. Të lutem. E çmendur. Mua do të më merr malli shumë për ti Derja. Nuk do të ketë nevojë të përmallohesh për mua. Do të takohemi shpesh, do ta shohësh. E, në lidhje me nënën do bisedojmë? Çka të flasim në lidhje me nënën? Po, çka të flasim për nënën ne? Nuk e di, baba, ti trego. Bir, çka ka nënën që të bisedojmë ne? A nuk ka? Bir, ti më je hidhëruar diçka? Nuk kam gjë, nuk jam hidhëruar. Në rregull, të dëgjojmë ty. Fëmi ju e dini se unë dhe Gulsareni vendosëm të martohemi. Por, ndodhën disa gjëra, ndodhën disa probleme dhe ne nuk arritëm të martohemi. Por tani, ne caktuam një datë, të shtunën e ardhshme do të martohemi ne. Me të vërtetë? U gëzova shumë. Derisa nëna është në këtë gjendje? Çfarë ka nëna, Bir? Në rregull, baba, nuk ka gjë. Bir, çfarë ka nëna, më thuaj? Nuk ka gjë, baba. Është shumë e sëmurë, Bir, a nuk mund të ecë, çfarë ka të bëj? Çfarë ka? Oh, baba, në rregull. Në rregull, kërkoj falje. Bir, shiko. Nëse ka diçka që dëshiron të thuash ti, nëse ka diçka që din ti, nëse ka diçka që dëshiron të kundërshtosh ti, fol tani. Ju dëshiroj lumturi juve. Uroj zonjën Gulseren në emrin tim. Un po shkoj. Ku po shkon? Në shtëpi. Në rregull, baba, më fal. Kjo ndodhi për shkak të nënës, baba. Në rregull, Bir. Hajde kujdesuni për veten. Kujdes vëzit, ozan. Erdi, të bëfsha kurbanon ti. Motër! Oskan, a erdhe ti vla, ha? Jo, nuk erdo unë, po bëj telepati. Bir, u luan, qka po bon mër bira, të mori maldi për babit? O, të bëfsha kurbanon ti, qërë po bon mër bira? I karën maldi, Oskan, a e di se qka tha pak më parë, pse babi qdo her vjen ka qvonë në shtëpi, pse qdo her vjen me duar that, që antë dhe shumë më mërzi. Qpo thua ti, maj? Mere, mere, këtë tani mu lodhën duart. Oj, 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 oj. Aj, qo dhe bëjt diçka për darë, jam shumë aj, i uridur. Aj, për bes nuk ka darë. Si jo, as vez nuk ka. Qo bëj pak vez, bëj speca, bëj diçka shpejt. O, s'kan shiko, po pse më vlati nuk e më shirë farë, po unë e pastrova shtëpi të madhe dukase, më doli shpirti, përësit, qofte, përësit, hajde. Qofte? Ha? Qofte nuk të këngopin ty. Porosit dhe i qenë gjunë. Po pse, unë ty të thashtë të mëndimosht i pastrëm ditajt, por ti ike. Unë ato dritare njëheri pastrova nga jashtë, pasë nga brenda prej lartë deri poshtë, më doli shpirti, për nërja kishte bërë një listë të gjatë. Duhet ti pastroj dyshemet, ti pastroj toaletet, ati ka tre toalete, i pastrova të parën, të dytën e pastrova, të tretën e pastrova, of, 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 nuk ishte fond. Njafë, maj grua, mirë, në regull do të porosis. Qëfar dëshiron, qofte, Adana, po urshve? Edhe të Adanas edhe të Urfës, si dhe dy lama gjuna nga në tepi. Oho, diçka tjetër? Oskan, shiko, ti si duket nuk dëshiron të më kuptosh mua. Unë shumë u lodha për të them. Po mja, unë të thashtë pastrosh ti? Alo, vëlla, puna e mbarë. Alo, dy porcione qofte të Adanas, dy të Urfës dhe dy lama gjuna. Shtë, porosit edhe iqli qofte, gjysma, gjysma porcioni. Në qofte këtë dëshirë, po porosit edhe Anadolin Jugora, do? Gjysëm porcioni ishti qofte. Jeve nuk po të them ti, në regull, si edhe gjysma porcioni qofte. Unë nëse të them gjysëm porosit gjysma. Nëse thash gjysma, gjysma. Në regull, një porcion ishti qofte. Porcione. Si dhe dy kosa, vla. Jo, edhe tambull me oriz porosit. Ja. Porosit edhe një tambull me oriz. Një, vla. Në regull, vla, nuk ka gjë. Një tambull oriz. A dole adresa në pas numrit? Shumir, falim deri, vla. Dy.
Ai. Mirë, a shumë frikë kam se një ditë kjo grua kam frikë se mos do të haj ty. Të betohem se do të haj. O zoti madh, kjo manjake. Para dy ditëve bleva djathin, nuk e kuptoj, a kaq mbeti? Kjo kerimani sigurisht merr me vete. Çfarë grua e uritur është kjo? O zot, zot. Mos rodera? Kush është tani, o zot, o zot? Hej! Kush ka ardhur? Si e gjysh? Shpirtim, pas ka ardhur shpirtim. Çka po bën? Mirja, mirti si e? Pranon misafir? Si jo, po si jo. Miser dhe qenq. Si e? A e mirë? Eja. E pas ke shtruar ta volin? Çka të bëj birë? Po mërzitëm shumë, kështu për tark mundohem të zbavitëm unë. Më thuaj, a dëshiron o ti? Mundet përbes, do të pi. Përbes? Mundet. Në regull, ti mere këthe, unë du të mbush tjetër për vete. Aj, më karë një pim. E, gjysh si shkon, çka po bën, a e mirë? Çka të bëj birë? Po e humb kohën, nuk kam se çfarë të bëj. Hajde, gjyshi me njipëm të pim nga një gocë bashku. Pije, për shëndetin tënë. Për shëndetin tënë. Ozan, merë. Do të marë, në regullë, merë. Merë pak se nuk pije thatë. Të bëth mirë një pim. Çka bërë ti? Njët, asgjë nuk ndryshuar. Gjysh. Çka? Në gjenet e familjes tonë sigurisht se ka ndonjë problem, sigurisht se ka ndonjë defekt. Çka po thua, birë, çfar defekti? Nuk e di se çka është, por ndonjëri nga pararësit ta sigurisht se ka pasur ndonjë problem. Ai sigurisht i ka mërzitur njerëzit, ai ka bërë shumë mëkate. Sigurisht u ka për të lashe shumë njerëzve. Tani po na kthehet kjo. Për nga e nëzore këtë tani. Jo ka bërë keq, jo ka mërzitur njerëz. Ashtu është gjish. Shiko se çka përjetojmë këto dy vitet e fundit ne. Në mbuloj turpi gjish. Ashtu është birë, ashtu. Sa po them jam baroj, kjo është e fundit. Edhe njëherë nuk do të ketë problem, por sërish të lashe të vinë dhe na gjejnë edhe. Shiko se çka në ndodhë tani. Nëna ime bashkë me Arunin, a mund ta paramendosh? Çka është kjo gjysh? Çka të bëjmë, kjo mund t'i ndodhë çdo kujt. Nëna jote ka bërë një gabim. Nëse ajo shpejt erdhi në vete dhe përmirësoi gabimin e saj. Çka të bëjmë? Çka ndodhi? Pse më shikon? Nuk ka gjë. Ka diçka. Hajde tani më trego çka ndodhi. Edhe babai po martohet. Çka? Po martohet babai? Ha. Me zonjën Gylseren. Javën e ardhshme. Hajde. Do të presin edhe ty gjysh. Ti do t'i urosh i pari. Pse të shkoj unë? Pse të shkoj në dasmën e tyre unë? As një herë në jetë nuk shkoj. Mos thuaj kështu gjysh. Ti e vjeri dhe pa tjetër se do të shkosh. Shikot grua. Për besa jo bërit shmos dhe ja rriti. Ne duke menduar që ta bindim atë, erdhe ajo dhe për na bind neve. Ja shiko pra, i lumë të asaj për bes. I lumë të. Si do qoftë? Kur të shkosh, blen një unë asë të madhe që t'ja bësh dhurat. Ose diçka tjetër, t'jedin më mirë. Se pëtallësht ti, ha? Ha? Qka të bëj? Ti e ullë dhe pëtallësht me gjyshin, ha? Ju dërëm këtu dhe t'ale për shirin. Në regullë, falimderit. Thank you.
Ah, qof shëndosh. Faleminderit. Pse nuk më thrite mua? E, çfarë tha, na u gëzuan? Po, u gëzuan, sigurisht. Ozani, çfarë tha? Ozani, më uroj, në uroj lumturineve. Gjikan thua jë të vërtetën, ai nuk është gëzuar, ai nuk dëshiron të martohemi. Gëlqeren, Ozani është gjallë rritur, kurse unë jam babaj ti. Për të shaka ai nuk mund të vendose çfarë të bëjun. Do të mësohet, u hidhrua, pak ju prish qefi dhe shkoj. Jo, më thua i kështu e është djali yt. Gëlqeren, ai është rritur, po them. A nuk e dinte, a tani dole kjo gjë? A ishte fshesik, jo? O, zot, o, zot. Në regull, në regull. E, çka ka bërë Dilara? Ka vendosur? U bëra merak për këtë shkak të pys. A mund të hy? Sigurisht se ponen. E, e shpirtim. Bia ime, bukur. Mua më mori mali për bjën time. Edhe mua. Si e shpirta e mirë? Si kalon me Denizin? Nuk jeni ndarë, apo? Jo, nuk jemi ndarë. Unë dam, por pasaj për sëri u bajtuam. Sa shpejt. Dje ishte ndryshe, sot ndryshe. A të mërziti ty? Nuk më mërziti, më supe me rak. As ti nuk e mërziti ata, apo? Jo, jo. Pra nuk asë një situatë sepse duhet të mërzitet ai, përveç si dhe se Ozanit ndaj ti. Kjo është e gjitha. Ozani nuk sillet mirë me ta? Më s'pyet, ai po më qëndron mbi kokë mua. Pasi shumë të don ty, ai dëshiron të kujdeset për ty, prandaj. E di, e di. Ozan, më shiko mua. Urdhëro gjysh. Bir, ne tani e duhet të shkojmë në kruzimin e babait tënd? Unë nuk do të shkoj, por ti e i detyruar dhe do të shkosh. Unë, pse jam i detyruar unë? Ti nuk je i detyruar, kurse unë jam i detyruar. Gjëja ngërpënari të djekë shpirti nëse nuk shkon të gjysh. Ja, ja, por edhe ty të djekë shpirti. Edhe nëse e bën këta, nuk do të shkoj. Nëse nuk shkon ti, nuk shkoj as unë. Ha. Nuk ka gjë. Shok! O, zotë, më shiko mua. A e mirë? Gjysh më merën mend. Shumë kam pirë si duke. Shko la e fityrë dhe e në vete. Hajtë. Do të thosh nuk din të pish dhe shko vjela, po? Ja, shpirë, do të pastrojt lukë thi birë. Hajtë shko. Shka pëndodhë? Si duke do të vjel? O, birë. O, zotë. Tani, baba i ti do të më hip në majë të kokës. Gjithëre, në mbeti shumë pak dheri në martes. A i ne kemi edhe shumë pun për të bërë, nuk e di se nga t'ja filloj më parë. Qërë punë kemi? Ende nuk e dim shtëpin se ku do t'jetojmë. Në regull, këtë punë më lërti mua, unë do e zjetë problemin e shtëpis. E, ku do t'kurërzohemi, në salon dasmësh? Jo, në salon dasmësh, jo edhe aqë, gjithëre, më zbëj kështu. Sigurisht. Shka, se po qesh? Jo, derja më thot kështu, ende nuk u mësove ti më thot. Ashtu të thot ajo? Por unë po mundohem të mësohem. E, ku do të kurërzohemi? Nuk e di, mendoj për disa vende. Do të vendosim gjysere. E, unë duhet të gjej një fustan. Jo fustan të thjesht, por fustan në sërije. Gjihan, mësë të qmenë, qfar fustani në sërije, në këtë mosh. Shiko, mësë bëj kështu gjysere. Fustan në sërije, të betohem. Pastaj unë do insistoj të bëjmë dasëm me muzikë. Në regull, në regull. Nën, si e ti? Mirë jam bi, pse po pyet? Ozani në mëngjes të ka parë duke qarë. Po, qaja. Pse nëna ta nuk mund të qajnë? Si jo? Në fakt, nëna të qajnë. Nën, unë nuk të kam dhënë për krahje ty, apo? Pse po thua kështu bi? A ka diçka për çka duhet më japësh për krahje? Nuk e di, së fund mi edhe ti... Qka? Po vuaj nga dëshuria? Për qesh?
Ku të di, e çuditshme. Normalisht vajzat e reja vuajn për dashuri, kurse nënat e tyre i përkrahin ato. Kjo e jona është e kundërt. Të ne çdo gjë është e kundërt. Po, ashtu është. Sën ta të flej me ty? Sigurisht, eja. Kërce. Eja, të flej me bashkë. Eja, këndej. Bia ime e bukur. Shumë pas ka marrë mali të flej kështu me ty. Edhe mua. Unë do t'i tregoj dy adresa ty. A mund të shkosh te ata dhe t'i shikosh? E pa atëherë do të shkojmë ndonjëherë tjetër, unë si të shikoj pa ty. Shpirti im, shikoti, s'pari pëlqej, ti për mua kjo është më rëndësi. Mandej unë kam shumë punë gjëren. Tani duhet të hyj në mbledhje, po filloj një punë të re. Në rregull? Më kupto? Në rregull, shpirt, në rregull. Atëherë unë vetë do të shkoj. Vetëm një sekond. Derja është me ty? Nëse ju jeni bashkë dhe nëse ajo nuk ka punë, le të vi bashkë me ty. A, ke të drejtë. Derja, do të vish me mua të shikojmë shtëpinë. A je çmendur ti? Shkrihem unë. Në rregull, atëherë unë do të shkoj me Derjen. Në rregull, mandej mbulem për mua, kam mundsi. Në rregull, shpirt do të lajmërohem. Të dua shumë. Edhe unë ti. Oh, shiko dashuri, shiko këtë dashuri ti. Mos xhelozo tani, puno edhe ti që të fitosh. Of. Atëherë ti pim kafe dhe të shkojmë. Numër 84, ndal. Po, e a këtu. Më duke se gabim jemi. Jo, shpirt, ti nuk e prise një banis të thjesht, sigurisht. A i ku të ti unë? Sonja Gyrseren? Përshëndetje, Sonja Dilek. Po, unë jam Dileku, gëzohem. Përshëndetje. Të shëtis në përvil juve, urdhëroni këndej. Kjo vil njëhe si vila e Bali Pashës. Obori është brenda, e këthyrë me pamje nga deti nga 4 anët. Një garajë të mbyllur, një verandë, një tarac, edhe ajo e këthyrë nga deti, tre kate, si dhe punëtore që punojnë brenda të cilët janë të licensuar. Gyrseren, shiko bukurinë e kësaj pamjes. A, mu bëll goja për besë. Urdhëroni këndej ju lutem.
Por ju këtë vilë mendojni pa mobilje, zonja Gylseren. Zotri Gjihan në tha se të gjitha mobilje do të ndërohen dhe do të blenë si pas shies tuaj. Por ne nuk kemi kaq kohë. Kjo pun kryhet për dy ditë. Ju mos u brengosni për këtë. Ata i sillin për një ditë të i montojnë këtu. Ah, më falë. Derja në regull, por kjo a nuk është pak... Qka? Luksoze? Po dhe? Gylseren, për bes do të hedhë në këtë dhe ty. Tja nuk eshe vetën të përstashme për këtë jetë? Dilara jeton në një vilë shumë të mirë se kjo. Pse mos tjetosh edhe ti? Kuptoje më këtë, ti deri në fund e meritove këtë. Ti meriton diçka dhe më mirë. Atëherë ti do të më ndihmosh të zjedh mobilje unë. Mundet, por ti ke vajza dhe shko bashkë me to. Po, si ju duket, a ti lajmërohemi zotri Gjihani dhe ti themi si ju ka pëlqyer? Po, ju mund ti lajmëroni zotri Gjihani dhe ti thoni se më ka pëlqyer. Qiraja sa është? 22.000 dollar. Qiraja, 400 janë para borç, 400, ja kjo është për tatimin, kjo për rrymën, ja ne po punojmë për kod për besë, në mbetë vetëm 1900. Pjesa ime? Ha, po, pjesa jote, ja gjysma e këtyre janë të tuat, gjysma 1900-ve, këtyre janë të tuat. Engin, pse nuk dalim të punojmë në ndonjë vend më të madh? Ky vend është shumë i vogël. Ne kemi edhe para. Pse lodhemi kot këtu? Çfarë ka të keqe te ky vend? Ne duhet të bëjmë investim, duhet të blejmë makina të reja që të arrisim biznesin ton. Pastaj më vonë do të mendoj për ndonjë vend tjetër. Në fakt ke të drejtë, vëlla. Duhet të blejmë një makinë për balancimin e rrotave. Edhe ashtu kemi para tani. Së pari ti do të fus aty. Ku? Në makinën e balancimit të rrotave, që ta balancojmë trurin tënd. Shiko këtu, vla. Ku është? Aaaa! Mos bëjnë këshu mos kanë. Erdha. Mirë mbrëma. Mirë se erdhe. Qingji halës, më mori mali shumë për ty. Qingji halës, ha? E, qka bët ju, ha? Kjo haxheri, a u kujdes mirë për ty, a shpirti halës? Tërgjitoni që ndrova mbi kokë, sigurisht që jam kujdesur mirë. Apo qingji, apo shpirti. Apo bukurëshim. Nese, hajde më përfundoj orari i punës mua. Merre djalin ti, do të më filloj seriali Keriman. Dal, Haxher, dal. Shiko këtë grua ti, o zot. Unë po të them se përfundova me orarin e punës. Hajde, merre këta, hajde të shof. Shiko, Haxher, sikur të t'ik nga shpia. Ja, këtu afër po banon ti, ki pak më shirë. Keriman, shiko se qëfar do të them. Qka do të thuash? Tani unë, a kujdesem për Gjan Hashmetin për 6 euro në ditë? Nëse ti më jep edhe 5 euro më shumë mua, unë do të apastroj edhe shtëpin, si edhe darkë do t'ju përgatis bile. 5 euro, a jenë mendit i Haxher? Jo, qëfar po thua, unë e mendoj të mirën thonde? 11 euro gjithsej, nëse i merë 11, a do t'bëhesh më mirë, Haxher? Turp dhe kesh përbes, unë tër ditën vi këtu dhe le anash zoblikim që kam vetëm e vetëm të jem e dobishme për këtë fëmi. Turp dhe kesh. Të ishte dhe i dikush tjetër, nuk e bën këtë punë nër 20 euro në ditë. Shiko, hi kanë dhe Haxher, qka po thua tje? Unë tër atë shtëpi të madhe dykat që e pastroj për 15 euro. Ma dhe mbeli duke pastuar, prej më gjesi dhej në mbrëmje. Ik, andë i tani, hajde, ik. Mirë, atër, mi jep edhe 4 euro që të bëhen 10 bile. Haxher, shiko, ti si duket nuk më kuptove mua. Unë për 15 euro pastroj një shtëpi të madhe dy kaqe po të them. O, zot. Me shiko mua, Keriman. Më jep edhe 2 euro edhe të merremi vesht. Përbes, unë nuk pranoj as një euro më pak. Shiko, Haxher, nuk mund të vendos kaq shpejt, po duhet të mendoj, ky është një vendim i vështirë. Alo, babi? Bi?
Çka po bën, në sa ora do të vish? A do të bëj darkë për ty? Bjej me bukur, unë kam shumë punë dhe duhet të punoj. Do të hy në mbledhje tani. Sa keq, unë mendova se do të ham darkë bashkë. Nesër nuk ka lidhje, nesër do të ham bashkë. Në rregull, ashtu do ja bëjmë. Në rregull, shihemi. Alo, Sheida, a shkuat ju? Në rregull, edhe unë do të vi pas pak. Hajde tung tung. Zbrita nga vetura, po esë tani, cili restoran? Alo, një sekund. Mirë, në regull ju, hani darë, se unë nuk do të mundem të vi. Momentalisht ndodhë diska shumë rëndësi. Ma fali mua, kërko shumë falje. Më falin një sekund. Alo, babi? Alo, bi? Qarë përbën, ku je kështu? Mirë, jam përri në shtëpi. Ashtu? Qështë kështë? Po, shqikoj televizion, prandaj. Ndroje kanalin të shqikoj se kushtë do del, bi? Babi, më falë. Bi, kur do mbushësh me mendi? Ti kur do të bëhesh një njeri normal? Bi, pre kur të njohë ti nuk të mbete gënjeshtë, nuk të mbete mashtrim që nuk e bërë. Unë nuk e pash asë edhe një vest të mirë të këti. Ne, qëfar bëjmë për ty e ti qëfar bëjmë për ne? Më thuaj, qëfar bëjmë e ty? Unë e kam një vajzë e cila tërkohën gënjen dhe tërkohën më bën lojra mua. Ne të kemi dhënë çdo gjë, bi, qëfar dëshiron ti? Hajde më thuaj, qëfar të bëjmë? Pse po më gënjen mua? Babi, mos kërko falje dhe mos bëj gjëra që duhet të kërkosh falje. Mos bëj. Hazal mjaft më. Më ka humbur durimi. Bi, cili është problemi yt? Ne të dërguam në tre psikolog ty. Për seselën gjetën nga një arsye tim, ndonjë mangësi gjete dhe nuk shkove. Cili është problemi yt, bi? Mjaft. Shko në dhomë dhe fshi ato lot krokodili. Ec. Nana, si e, a je mirë? Mirë jam, bukuroshe. Si e ti? Edhe unë jam mirë, nana. Zëri nuk të vjen mirë, mos je se murë. Nuk kam gjë. Vetëm që ndije me lodhur pak. Unë me njerë, po vi nana në regull? Bi, nuk ka nevoj. Jo, me njerë do të nisëm. Bakhtiar, me njerë bëje gati veturën. Ai Gjihan u shkriva, ishte një vend i mrekullueshëm, përbes mund dal fryma. Mirë, bukur, nëse të pëlqej u gëzojmë unë. Por unë dëshiroj që i ta shohësh edhe ti. Sigurisht do shikojmë së bashku. Por më rëndësi është të pëlqej ty, Gulseren. Po ne kemi edhe shumë punë, duhet të blejmë edhe mobilje. Të gjitha do t'i zgjidhim. Të gjitha do i rregullojmë. A po bie zgjidhja kush është vallë? Në rregull, shikoj se kush është. Zonja Gulseren? Po unë jam. Këto janë për ty. Prej kujt? Brenda ka kartel, zonj.
Në regull, faleminderit. Ditën e mirë. A. Që ndodhe, kush ishte? Nuk e di, dikush më solli një pako shumë të bukur. Hapa njëherë. Gjihan, që është kjo? Nuk e di, ti e shikon, qëfar është ajo? Kjo është diçka e mrekullueshme, qëfar bërë ti? Të pëlqeu. U shkriva, qëfar do të thotë sa më pëlqeu? Kjo është diçka shumë e bukur. Shpirtim, ti meriton çdo gjë të bukur. Të përdorësh me shëndet, shpirtim. Gjihan, nuk ka nevoj të mërzit e shpirt, kërkova vetur speciale. Pastaj, a ka vend më të sigur se gjyqi si paste? Ti sërish ki kujdes, mos të më mbetet mendjat e ti, gjëndan. Në regull, mos u bëjmë. Rak, hajde po e mbylli, do të flasim pastaj. Alo, Pënar? A i bërë gati dosjet për ekzekutivin e tet? Jo, klienti im nuk hoqi dorë. Do të ndjekim rastin. Në regull. Do të shkojmë të gjykatën në Qallajan. Bakhtiar, shko gjeje një mjek dhe sille këtu, në regull? Në regull, zonjë. Nana? Nana, unë erdha. Nana? Ilse, erdhemi. Nana? A jemi? Nana, prit, do të asil pakuj. Në rego? Nana? E di lërë, po vëtës. Si lërë, po vëtës. Nana, në regull. Po vëtës, di lërë. Në regull, që të thonë, dalë. A je mirë? O, zotë. Më ndihmoni. A nuk ka njeri? Ju lutë, më ndihmoni. Dilara? Haron? Ti çka kërkon këtu? Çka ndodhi? A ndodhi diçka? Dilara, lere këtë tani, a ndodhi diçka? Nana, është sëmur. Ajo është lartë në dhomën nga ana e djathtë. Nana? Në rregull. Merre, të lutem. Unë ju pata thënë në gjykatën në Qallajan, ku po shkojmë vallë? Mos u bëni merak, zonja Gjandan. Ne jemi duke i arritur. Jo, më zbritni mua. Mos u mundo kot, dyert janë të mbyllur. Ai, më zbritni. Mos u mundo kot, zonjë. Ah.
Nana? Dilara, çka tha mjeku? Mos u bë marak, nuk ka gjë. Ti kalove vetëm një spazm të vogël, po do të shërohesh. Kur do të dalë për këtu? Sa do të përfundosh me infuzionin do të nxjerë për këtu. Mos u bën merak, në regull? Në regull. Unë tani do të shkoj ti marri laqet dhe do të vi. Në regull, shpirt, në regull. Si është gjendja e saj? Dilara. Ti apo më ndjek mua, Harun? Dilara, të lutem, qof vetëm një herë, më dëgjo. Harun! Ke të drejt, ke shumë të drejt. Çka të thuash ke të drejt? Por unë të dua shumë ty. Mbaroj. A kuptove, Harun? Mbaroj. Dil nga jeta ime. Të lutem, vetëm një herë më dëgjo mua. Më lejo që të sqarohem, të lutem, Dilara. Unë të urej ty. Por ti ma bërë një të mirë. Për shkak teje, unë kuptove se sa shumë e dua Gjihanin. Çka? Më nxirr nga mendja jote ma. Unë po i kthejmë bashkëshortit. Unë dhe Gjihani do të martohemi sërish. Fol që ataj. Vla e morëm gjendanin, e dërguam të depoja në Maslak. Harun, jam penduar shumë. Të lutem. Mbaje që ataj, mbaje alta se po vi. Përshëndetje, Gulseran. Dua të bisedoj pak me ty. Kërkoj falje që të shqetësoj në këtë orë. A mund të hy brenda? Sigurisht. Gjihan Kërpënar.
do ta vrasësh me këtë. Tani do ta shohim se si është të vritesh me revolën tënde. Gjihan. Baba. Bi, shpirt, këtu jam. Oh, shpirti, më bukur ime. Ku mbetet i kështu, ha? Po, kërkoj falje. Jo, nuk ka gjë. E, Gjyserin të i ka pëlqyer shtëpia? Po, shumë. Të shikoj ma do e pëlqeshti. Do t'a pëlqej, pse mos e pëlqej? Enda askush nuk e ka par. As Ozani, as Hazali se ka par. Oh, do të thotë se unë kam dërën të shikoj, ha? Se shtë ajerë. Shpirt, që kemi bukur. Shiko? Qëfar do në të pish qaj kafe? Dua vetëm një gotë ujë, Gjulsera, nëse nuk të vjen vështirë. Në rregull. Faleminderit. Ti e kurreshtare ta kuptosh pse erdha këtu apo? Gjulsiran. Në mes nesh përjetuam shumë probleme. Dhe asnjëherë nuk zgjodhëm asgjë. Po, nuk i zgjidhëm, çfarë të bëjmë? Tani asërish duhet të flasim për gjëra të njëjta. Jo, nuk erdha të bisedoj për këto gjëra. Nuk erdha të bisedoj për të kaluarën. Unë erdha të bisedoj diçka me rëndësi me ty. Gjihani të ka treguar për mua, sigurisht e din. Po, edi, unë jam e sigur se ti do të japish vendimin më të mirë për vete dhe për bebën tënde. Dilara, ti pse erdhe këtu më thuaj? Pse erdhe? Ti a dëshiron që sërish të jesh bashkë me Gjihanin? A nuk mund të pranosh këtë? Nuk ke guxim të thuash? A për këtë erdhe? Nuk erdha për këtë. Nuk do të them këtë. Mundësia që unë dhe Gjihani të jemi të lumë të rëmori fund moti. Por diçka duhet të pranoj. Kohën e fundit, flijimin, mirësin, mbështetjen që bëri Gjihani për mua nuk mund të haroj sa të jem gjallë. Unë e di se sa shumë të dashuron Gjihani. Nuk do të kërkoj prej jush të ashtyni martesën. Edhe ashtu mjaft e anulluat. Gjulsiran, të dyja u prekëm shumë, të dyja kemi vuajtur shumë. Por të dyja jemi nëna. Dhe çdo herë u munduam të bëjmë atë që është më mirë për fëmijët tanë. Tani unë sërish po mundohem ta bëj këtë. Këtë po mundohem ta bëj edhe për bebën që e kam në barkë. Unë vendosa ta lind këtë bebe. Ma dhimbset shumë. Ai nuk ka asnjë faj, por unë atë do të arris pa baba, do të bëjtë lumëtur pa baba. Do të bëjtë shmos që kjo bebe të haroj se Haruni është baba i ti. Nuk e di se si do të bëj, por do të bëj. Unë më rëzita shumë, Dilara. Më vjen shumë keq për këtë gjë, më besa. Shumë më vjen keq. Unë erë dhe aktu që të them të harojmë gjithdo gjë që përjetuam ne.
Unë po shkoj Gjulseran. Do të filloj një jetë të re. Duke u larguarën, nuk dua që me vete ta marrë hidhrimin dhe urejtjen. Unë nuk dua që kështu të ndahan prej teje. Nuk e kuptoj se ku po shkonti? Po shkoj te nëna ime në Amerikë. Kjo do t'jetë më e drejta. Unë nuk mund të jetoj këtu. Unë duhet t'i mendoj fëmijët e mi. Unë nuk dua që ata të ndjehen të turpruar. Hajde Lara, nuk e kuptoj se çfarë po thua ti. Pse të ndjehen të turpruar fëmijët e tu? Ti nuk e bër asgjë. Ti vetëm që u dashurove në një njerëz të gabuar. Ti mendon se fëmijët do ta kuptojnë këtë gjë? Do ta kuptojnë, sërish që do ta kuptojnë. Ti je nëna e tyre. Gjansu ndoshta. Por Rozani asnjëherë. Ai është mashkull, edhe ti e din. Kur ke ndërmend t'ju tregosh? Nuk e di. Më duhet ta pres kohën e duhur. Kur ky fëmijë do të lindë, shëndosh, atëherë edhe unë do të mundem të mendoj shëndosh. Do të jetë më mirë nëse unë jam larg. Edhe fëmijët do të mëson kështu. Çdo gjë le të qetësohet pak. Nëse ju tregoj prej larg, ata do të mësojnë më lehtë. Ja, nuk e di, me të vërtet nuk e di këtë punë. Ti sigurisht se e ke menduar më të drejtën? Kjo që biseduam duhet të mbetet mes nesh, pasi unë gjihani tënde nuk i kam treguar për këtë vendim. Por do t'u tregosh sigurisht? Sigurisht që po, por fëmijëve nuk do t'ju tregoj. Si nuk do t'ju tregosh fëmijëve? Pasi të shkoj do t'ju lajmëroj. Do të mërzitën shumë. Edhe unë do të mërzitëm shumë. Kur më kujtohet shumë mërzitëm. Por kjo është më e drejta. Por shiko, do të them diçka. Çfarë ka nevojë, çka mund të bëj unë jam e gatshme ta bëj për ty. Unë kam një lutje deri te ti. Më thuaj. Të dy vajzat ti lë ty amanet. Pasi unë e di se ti e një nënë e mirë. Jam e sigur që ato në prezencën tënde nuk do të ndjenë mungesën time. Për këtë nuk dyshoj as pak. E çfarë po thua ti? Ti po flet sikur edhe një herë nuk do t'i shohish vajzat? Do t'i takoj, sigurisht se do t'i takoj, por pas një periudhe të gjatë. Unë mendoj se Gjansu nuk do të ndjejë shumë mungesën time pasi ajo është shumë e dhënë pas teje. Edhe ajo ty shumë të dhënë. Shiko Dilara, sigurisht se unë mund të kujdesem për fëmijët dhe mund t'i mbështes ata. Ti mos u mërzit as pak për këtë. Por ti a e ke menduar mirë këtë punë? Po, mendova. Unë e kam edhe një lutje deri te ti. Pasi të shkoj unë, dëshiroj që ti të jetosh në vilë. Dua që ju të gjithë së bashku të jetoni në vilë. Jo, kjo nuk ka mundësi të ndodhë, jo, asë njëherë nuk do të ndodhë kjo. Gjulseran, të lutem. Jo, unë nuk mund të bëj këtë, unë nuk mundem këtë të bëj, unë asë njëherë nuk mundem. Të lutem edhe gjë. Të lutem ullo. Unë kam dëshirë që ju të jetoni atje. Pasi Gjansu lindi aty. Ajo u rrit aty. Shtëpia e saj është aty. Nëse ju të gjithë së bashku jetoni atje, Gjansu do të ndjej veten në shtëpinë e saj. Nuk do të ndjej mungesën time. Nëse flasin për Ozanin, Ozani më është rritur. Pasi të shkoj unë, ai nuk do të ketë dëshirë të jetoj aty. Por në fakt kjo është më mirë, më e drejtë për të. Dilara, këtë mos e kërkon nga unë. Unë nuk mund ta bëj këtë. Nuk mund ta bëj. Gjulseran, të lutem. Shumë po të lus. Vetëm këtë e kërkoj prej teje. Të lutem. Ju të gjithë së bashku me fëmijët jetoni në vilë. Bëhuni një familje aty. Kjo është e tëra që desha të them.
faleminderit shumë që më pranove brenda Gërseran. Unë ju uroj shumë lumturi në jetë. Shumë shtëpi e bukur, më pëlqeu shumë. Të jetoni me shëndet, shpresoj të jeni shumë të lumtur. Një minut. Çfarë do të thonë jetoni të lumtur bi? Çfarë do të thonë kjo? Çdo të thotë jetoni të lumtur. Sigurisht që ne të gjithë do jetojmë bashkë, por baba, unë asnjëherë nuk do mund të ndjem si në shtëpinë time këtu. Në rregull, unë dua të kem një dhomë këtu, që unë çdo herë të kem një vend ku mund të vij lirisht. Por vendi ime është pranë nës Dilara, shtëpime e vërtet është atje, babi. Bia ime e bukur, sigurisht ajo shtëpia jote do të jesh edhe pranë Dilaras. Atje u rritet e edhe ajo shtëpia jote, por edhe kjo do jesh shtëpia jote. Nuk e di, babi, kur ti më theja ta shiko shtëpinë e reti, unë këtu ndjeva diçka, unë ndjeva shumë keq pra. Çfarë ndodhi, bi, pse u mërzite kaq shumë? Unë me të vërtet, me gjithë zemrën ndjesin në nëna Gërserënës, nëna ime e vërtet. Me të vërtet e ndjej këtë, babi. Por mendoj, më duket se nëna ime e vërtet është nëna Dilara. Shumë që diqme, nuk mund të asjaroj këta, mund të kuptosh. Sigurisht se të kuptoj, bi. Nëna Dilara është nëna jota e vërtet. Ajo të rriti, bi. Nëse nuk kuptonin se ti e ngatrua në spital me azalin, ti a mund të paramendoj se Dilara nuk është nëna jota e vërtet. A kështë mundër të ndjesh një gjithë të tilë, bia ime e bukur? A në mundëshe? Për ne nuk e ndjej këta. Bi, ti ishe një bebe shumë e vështirë, e din këta? Sigurisht se nuk e din. Pa ndalë qajeti, pa ndalë kishe gazra, pa ndalë, as pak nuk flie, as pak. Shiko, ti kishe edhe një kujdestare, kishe tetën e mine, por nëna jote, Dilara asnjëherë nuk të ka lënë vetëm me ata ty. Ajo të pastronte dhe ajo kujdese për ty. Shiko, unë edhe vitin e kaluar të thash këtë bi. Ka një shkrimtar gjerman, Bertolt Brecht. Ai ka prijarë dhe Kaukaze. E din se çka shkruan ai. Nën nuk është ajo që e lindë fëmijën, por ajo që e rritë atë. Po, a ke ndonjë problem tjetër? Dëshiron të thuash diçka tjetër? Ka fshirësi mes nesh bi? Mos valti je shqetësuar se ne martohemi derisa Dilara shumë e mërzitur apo jo? Mos e ke për këtë? Jo, pikërisht e kundërta. Ju duhet të martoheni sa më parë dhe ashtu vonohat shumë. E kështu mendon ti? Unë më nuk mund të duroj që nënën ta shikoj kështu. Kuptoje, babi. Bie ime e bukur. Vajza ime e ndjeshme, vajza ime që preket lekt, vajza ime zemër mirë. Bia ime e bukur,
Unë nuk të them ty që ti të mbledhesh çdo gjë nga shtëpia e Dilarës dhe të vish të jetosh këtu. Unë dua që ti ta kesh edhe një dhomë këtu. Pse jo? E di. Por unë nuk dua që ajo... Nuk dua që ajo të ndihet sikur edhe unë e kam braktisur. Bie ime e bukur. Vajza ime e ndjeshme, vajza ime e kujdesshme. Mos u brengos ti. Dilara është një grua e fort. Me të vërtetë shumë e fort. Ti nuk e njeh nënën tënde bi. Ajo do të zgjedh çdo gjë. Dhe ne do të qëndrojm pra saj. Çdo gjë do kaloj, mos u brengos ti. Ne asnjëherë nuk do e lëndojmë atë. Asnjëherë s'do e lëm vetëm. I thash edhe nënës tënde. Pastaj nëse ajo e shikon se ti mërzitesh kështu, do të mërzitet dy fish më shumë. Mos bëj kështu bie ime. Të shëtisim në për vendet të bukura historike. Hajde të shëtisim. Hajde. Unë doa ta zgjedh dhomën time, por nuk doa që Hazalli të nxjerrë të lashe. Edhe njëherë nuk do të humb ty, Dilara. Nuk do të lejoj që ti kthesh gjihanin ti. Unë jam i gatshëm të paguaj. Nuk përgjigjet. Do të paguaj çdo çmim. Nuk mund të tregoj se sa ftoft është. Për bez ngriva. Duhet më mirë ta ndezim xhepin. Gërseren? Çka ke? A sërish ndodhi diçka? Dilara ishte këtu. Çka? Çka kërkoi sërish ajo? Kjo grua asnjëherë nuk do t'ju lënë të qetë juve? Mjaft mua? Alo, Tunxhaj. Gjihan Gjirpanari jeton në vilë. Jo, duke hyrë ose duke dalë prej këto, zërën në ndonjë vend tjetër. Nuk e di, Tunxhaj. Kjo është puna jote. Gjeje vetë. A në Amerikë do t'jetoj? A tjetë të talin të fëmijen, apo? Ashtu më tha. Nuk e besoj asnjëherë. Asnjëherë. Shiko, kjo grua sërish po ngatron diçka, do t'a shohësh. Jo, kse radhe ishte shumë e sinqerë, sikur përballë meje qëndron të një grua krejtësisht tjetër. Tani kjo a kotë se kotë ju bën njëri mirë? O zotë, po hynë në mëkatun. Mos ju afrua vdekja asaj. Heshtë të lutë mas folë kështu për hirë të zotit. Kërkoj falje, por kur flitet për Dilara nuk mund të mendoj asgjë të mirë. Ajo as pak nuk ndryshon. Njerëzit e tillë vetëm kur afrohet vdekja janë të tillë. Urdhëroni, zonja Dilara. Faleminderit. Zotër Gjan? Faleminderit. Lërati, faleminderit. Ju boftë mirë. Mirë, pas ke filluar të pishë qumsh, Dilara. Po, Gjihan, duhet të kem kujdes, e di. Nëse unë... Ashtu si që të thash, unë bisedova me Gjulserenin, dhe si kur u qetësova pak.
Me të vërtet është kjo ajo që dëshiron Dilara. Në këto kushte nuk është me rëndësi se çka dëshiroj unë, Gjihan. Po mundom të bëj atë që është më e drejtë për të gjithë. Dhe unë mendoj se kjo është e drejtë. Nëse ka një zgjidhje tjetër, më trego, të lutem. Pastaj nëse qëndroj këtu, çka mund të bëj? Kur ta lind fëmijën, do të kuptojnë të gjithë. Shtypi, njerëzit. Për fëmijëve, kur dhe si do u thuash? Derisa të shkojnë, nuk i kam plan të tregoj. Si ashtu? Ashtu, Gjihan, ata do të mundohen të më bindin mua. Momentalisht nuk mund ta përballoj. Pasi të shkoj. Pasi të shkosh do u tregosh, pra ti pa mos u treguar fëmijëve të shkosh. Po pa mos u treguar do të shkoj, Gjihan. Dilara, kjo nuk është e drejtë, ata do mërziten shumë. Gjihan, me të vërtetë u mundova. Shumë kam menduar, më beso. Të lutem, më beso. Kjo është më e drejtë. Nuk e di, Dilara, kjo nuk është e drejtë. Nëse ti vepron kështu, ata do mërziten edhe më shumë. Kur të shkoj te nëna ime, prej atje do t'ju lajmërohem. Atëherë do të bisedoj. Jam e mërzitur shumë dhe një periudhë do të jetoj këtu, do t'ju them. Le të kaloj pak kohë dhe pastaj do t'ju them se nuk do të kthehem. Dilara, kjo që po bën ti nuk është e logjikshme. Gjigan, të lutem. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Çfarë të them? Le të jetë ashtu siç thua ti. Nëna sa i tregove? Ajo e din se do të shkoj, por nuk e din se do të shpërngulem atje. Tani do shkosh atje, do vendosesh atje, do të jetosh atje apo jo? Shpresoj të jesh e lumtur. Faleminderit, Gjihan. Shpresoj që edhe ju të jeni të lumtur. Shpresoj, faleminderit. Në lidhje me vilën, bisedova me Gjulserenin, isha shumë këmbgulse, por ajo nuk pranoi. Unë të lusë ty që ta bindesh atë. Dua që ju të jetoni në këtë shtëpi. Dilara, nuk kam si mos u shmentani. Gjihan, fëmijët lindën dhe u rritën këtu. Nuk duhet që të aprishim rendin atyre. Të lutem. Fëmijët janë të rritur, le të aprishim rendin. Për hir të Zotit, unë do jetoj në shtëpin ku jetova me ty. Nuk kam mundësi, Dilara, si të qoftë, në mbyllë këtë temë. Faleminderit për çdo gjë. A ke ndonjë kundërshtim për darkën sonte? Jo, në rregull është. Jo. Në rregull. Mere, kjetë të ftoht. Qataj, afroje pak në zemjen këtu se është shumë ftoht. Haron, unë... Shht! Mos falë. Dilni ju. Harun, të lutem, shiko. Unë vetëm për shkak të dashurisë që ndjej. Mas filosofish me filozofitë e vjetra. Harun, unë e bëra këtë vetëm për shkak të të dashuroj ty. Unë të vdes nga dashuria që kam për ty. Lëri këtë filozofi. Çka? Harun, unë me të vërtet të dua shumë. Mos fal. Mjafton që të përgjigjesh drejt në pyetjet e mia. Ti a dhe këtë Gjihanit. Ku e gjetë këtë? Unë... Jo. Bukur. Pse e bare këta? Harun, ti jam e të vërtet po pyet për këta. Më shfrytëzove mua. Ti e shfrytëzove dashurin që kisha ndaj teje. Pastaj si një mbeturir më hodhe.
Nga zemërimi e humba mendjen, ti mendo se dija që ka bëj unë. Shihet, shihet se e ke humbur mendjen. Për ndryshe nuk bëje një të shmendurit e tjil. Qka mendoje me atë kokën tënde? Kur ja dhe këta, qka mendoje? Ha? Dilara do të ndahet nga Haruni? Haruni pas një kohë do të haroj atë dhe do të më kthehet mua, apo? Ha? Bërë një gapje, këtë drejt. Por shikon mund të tregoj gjithë qka. Ti mendove se nuk do të mundem të të gjej ty, Gjandan? Harun, të lutem e të gjom. Gjandan, unë të gjej ty. Edhe nëse futesh në vrimën e miut të gjej ty. Unë të gjej, shiko? Harun, të lutem, pse nuk më kupton mua? Unë po të them se jam e dëshuruar në ty. Unë bëj çdo gjë për dëshurin që kam ndaj te, pse nuk e kupton këtë? Jo, ti nuk kupton. Unë të kuptoj. Ti e dashuruar të unë. Kurse unë jam i dashuruar të Dilara. Të dy bëjmë çdo gjë për dashurin tonë, apo? Fol. Por mes nesh ka një dallim, Gjandan. Unë jam ana e fort. Ti e ana e dobët. Të lutë, më falë. Më falë mua. Nuk dua të vdesu. Ti me ndonë se do të vras ty? Qka po thua? A do të vras ty? Do të më vrasër. Do të më vrasër. Këto janë të gjitha. Nëse keni nevoj për diçka tjetër, unë do jem lartë. Në regull, Baktiar, faleminderit. Motor, si do të arrim të bëjmë tërë këtë ushqim? Do të arrim, mësë bo me rak. Hajde t'i ngri këto. Unë të përfundoj me këto. Motor, unë jam shumë kureshtare të adi. Qka? Kush do t'vinë e dark? Ka ko të gjatë që nuk kemi përgatitur një dark të tilë ne. Mësë bën kureshtare, Sema. Do t'jemi vetëm ne. As kush tjetër nuk do t'vi. Sonte është një darkë e rëndësishme për mua. Për këtë shkak dëshiroj që të përgatit një tavolinë poshtë dhe ju lusë të tregoni kujdes. Në regull, zonja Dilara, mos u dhëroni për kureshtjen tonë. Por kjo darka ka ndo një shkak të rëndësishëm? Po, zonja Emine, kjo është shumë e rëndësishme. Pasi u hapë kjo diskutim, ka diçka që do të bisedojmë ju. Urdhëroni ju lutëm. Nuk ka diçka të keqe apo, zonja Dilara? Jo, na qoftë për të mirë, zonja Emine. Momentalisht asun nuk e di se është për të mirë ose jo. Ndoshta Gjansu ju ka treguar. Gjihani ditën e shtunë martohet. Ashtu? Jo, Gjansu asgjë nuk na tregoi neve. Po, pra, më në fund po martohen ata. A me atë grua? Sema, ajo nuk është ajo grua, por zonja Gulseren. Zonja Dilara, nuk e di se çfarë të them. Por ju e dini se ne e duam shumë zotri Gjianin. Por ajo që bëri... E di, zonja Emine. Unë e di se sa shumë e doni zotri Gjianin. Për këtë shkak dua që ju të gëzonin në emrin e ti, pasi unë jam e lumtur për shkak të Gjianit. Zoti i bekoft atëherë. Çfarë të them unë? Amin. Ditën e njëjtë unë shkoj në Amerikë. A, ashtu? Sa bukur. Rrugë të mbarë dhe kjo do të jetë mirë për ju. Ndryshimi ambientit do ju bëj mirë juve. Po. Por unë e kam një lutje deri te ju. Fëmijët nuk e din. Për këtë shkak dua që kjo bisedë mbetet mes nesh. Sigurisht. Sa do të qëndroni atje? Kur do të ktheheni? Mund të them se një periudhë të gjatë, zonja Emine. Nuk e kam plan të kthehem. Çka thatë? Nuk ju kuptova. Ja, për këtë shkak. Kjo darkë sonte është shumë më e rëndësishme për mua. Dua që për herë të fundit të ha një darkë me familjen. Për këtë shkak dua që të keni kujdes.
Dhe ashtu si që thash, fëmijët nuk duhet ta din për këtë, vetëm gjihani e din. Unë do të gëzohem shumë nëse ju sonte më ndihmoni. Sigurisht, zonjë, si të keni dëshirë ju. Prej tani faleminderit për çdo gjë. Përveç kësaj nuk ka asgjë tjetër. Mund të vazhdoni ju. Një minutë, çka të thosë se nuk kthehet ajo? Nga të disi, ma, asgjë nuk kuptova, përbes jam habitur unë. Çka të ndodh me ne tani, ato në largën nga puna neve? Po të kishte një gjë të tillë, zonja Dilara do të na kishte treguar. Motër, ti vetë dëgjove se ajo tha se do të shkoj dhe nuk do të kthehet më. Babi, sonte bashkë do të shkojmë në vila, po. Nëse ke dëshirën të vinë në zyrë dhe bashkë do të shkojmë atje. Edhe tort do të blejmë rrugës. Në fakt e Tajmina do të bëj tort, por... Për nga do lëzyrë, babi. Unë mendova që të kalëm pa ko bashkë. Ja, ashtu. Azal, ti mendonë se unë kam haruar atë që bërë ti? Si, ashtu. Shka do të thotë si, ne abudalenje jemi, babi? Babi, unë kërkova falje. Po, nëse kërkova falje, dhe me thonë që do Mirëmëngjes. Azmi, dërgoj Azalin në shkollë, pastaj prej shkollës dërgoj në vilë. Pastaj merr nga vila dhe sërish sillet këtu, pritet para dere. Mos e lënë as pak vetëm atë. Dëgjoj mirë tani, asnjëherë. Mos lejo që asnjëherë të të mashtroj dhe të të gënjej ty. Asnjëherë. Si urdhëroni zotëri Gjihan. Kjo është faim për shkak se unë shumë i besova Azalit. Edhe neve na ndodhi kjo, çka të bëjmë? U mashtruam, nuk ka se çka të bëjmë. Si urdhëroni. Shpresoj se Azali edhe një herë nuk do bëjë një gabim të tillë, apo jo bi. Kërko falë nga vlazmi ju. Më falë vlazmi. Mirë, hajde në shkollë. Ti si e vla, Mirje? Urdroj e lërëm. Alo, Gjihan. Gjandari nuk është askund. Si nuk është? Nuk është pra. U lemrova në telefon. Por pasi dishova se nuk përgjigjet, erdha në shtëpi. Nuk është. Nuk është, Gjihan. Unë jam i sigurt se Haruni e gjeti atë. Ku mund ta gjej Haruni për hir të Zotit? Ne nuk i tham asaj të mos del nga shtëpia. I tham. Por kjo është xhandani, nuk do gjon asnjëherë. Eja në zyrë. Në rregull. Xhandan. Ku je xhandan? Ku je xhandan? A nuk do të hash? Prej mbrëm nuk e ngrën asgjë. Harun, të lutë më të gjohë mua, të lutë. Gjandan, una nuk të thash se do të bëjmë më keqë se vdekja ty, apo? Harun, shiko, ne sërish mund të jemi bashkë. Unë kam në dorë shumë dokumente të rëndësishme të Gjihanit. Ai po fillon një punë të re. Puna e Gjihanit mbaroi më. Dokumentet dhe asgjë tjetër nuk më kryen punë mua. Gjandan, unë me të vërtet nuk të kam njohur as pak ty. Mbi të gjitha unë prisja prej teje që sillesh më mender. Mender? Po. Po të isha në vendin tënd do të thosha më vrit mua. Më vrit që të mbaroj çdo gjë, nëse ti më të vërtet më dashuron mua. Do të kishe dëshirë që vdekja të vinë nga duart e mia. Nëse vdes, më mirë të vdes për shkak të Dilarës. Ti me të vërtet nuk më dëshuron mua shumë. Harun. Gjandan. Unë deri sot nuk ja kam marrë shpirtin as kujt. Po, unë i dëmtova shumë armiqtë e mi. Unë i bëra pishman që kanë lindur ata. Por as njëherë nuk mora shpirt. Pasi unë mendoj se nëse ti e bën njëherë një gjë të tillë, do të vijë sërish vazhdimi. Por unë mendoj se tani erdhi koha që unë ta thyej këtë rregull që kam në jetë.